Me mbrëma nderuar teleshikues, ju flas nga studio e emisionit Opinion. Që kam njoftuar dhe dje i ftuar i sotëm është ushtruesi i dyrës ministrit të jashtëm zoti Gent Cakaj, i cili është propozuar fillim nga kryeministri Rama për të marrë postin e ministrit mbas një refuzimi të presidentit, i cili nuk ka pranuar ta dekretojë edhe pse nuk ka një kthim të dekretit. Është pra duke qenë dhe zëvendës ministri i parë caktuar ose është mandatuar nga kryeministri që të kryej funksionet e ministrit të jashtëm. Zoti Cakaj, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë mbrëma, mirë se u gjeta. Ka qenë në qendër të vëmendjes zoti Cakaj për një sër debatesh edhe politike në Shqipëri dhe në Kosovë lidhur me emrimin e tij, moshën, mënyrën se si erdhi në diplomaci, ndoshta nisur nga fakti që ishte një emrim që nuk vinte nga politika korrente shqiptare dhe nga angazhimi i gjatë në Partinë Socialiste ose në njerëzit pranë saj. Ndërkohë, në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë ne do jemi në intervistë me zotin Cakaj, në pjesën e tretë do kemi një tjetër intervistë disi të shkurtër 5-6 minuta në cilën një shqiptare që jeton prej thuajse 2 dekadash e gjys në Greqi quhet Eda Gemi, bëhet shqiptarja e parë që kandidon për Parlamentin Evropian nga një parti e njohur në Greqi, PASOKU. Tash është shqiptarja e parë që PASOKU e ka kandiduar për të pasur një vend në Parlamentin Evropian, më pas fiton apo jo mbetet të shohim votimin e 26 majit, gjithsesi një apel për shqiptarët që do të votojnë në këtë rast që të kenë një mbështetje për një zë që ka mbështetur gjithmonë emigracionin. Pra quhet Eda Gemi do të jetë në pjesën e tretë. Rikthehem tashmë në intervistën me ministrin e jashtëm, tash do fokusohemi tek një do jetë një intervistë miks, një gjysmë profil dhe një intervistë politike, për arsye se disa muaj më parë ne kërkuam që ishte në studio për të folur si një profil, pra për një lloj prezantimi, pas kemi ecur me zhvillimet politike, sot do të miksojmë të dyja. Pra do ketë ritmin e interviste politike, por edhe kuriozitetin e një profili. Zoti Cakaj, sa vjeç jeni? Ndoshta nuk është pyetja më komode, por un jam 28 vjeç me 14 vjet përvojë politike. 28 vjeç me 14 vjet përvojë politike, vetëm nëse keni nisur në organizimin e shkollës së para, sepse pikërisht angazhimet e para politike i kam qysh në shkollën e mesme, me qenë se unë i takoj një gjeneratë paradoksale politike. Çto bën në shkollën e mesme? 14 vjeç që jeni angazhuar politik, për shkak që unë jam angazhuar politik. Po fillimin e publikimit të shkrimeve politike dhe po ashtu pjesëmarrjen e drejtë për drejtë në aksione politike 14 vjeç. Pikërisht 14 vjeçar, 15 vjeçar dhe kam vazhduar ta bëj të njëjtën deri në moshën 18 vjeçare. Aktivisht nëpër gazeta ditore në Kosovë dhe unë atë bot kam qenë po ashtu aktivist politik. Absolutisht janë, ndonse unë nuk ndjehem komod me cilësinë e tyre tash, me qenë se kam evoluar ndërkohë, por po, janë të disponueshme dhe unë i ruaj ato sikur forme kujtesës personale dhe dëshmie rrugëtimit tim politik. Jeni sigurt që 14-15 vjeç keni votuar shkrimet e para, pastaj edhe në moshën 15 vjeçare un kam filluar aktivizmin politik në protestën e 8 dhe 9 qershorit, si pjesë e lëvizjes vetëvendosja atë botë në Prishtinë dhe kam vazhduar të jem pjesë e saj deri në moshën 18 vjeçare. Deshta të sqaroj diçka, për shkak se unë i takoj një gjeneratë paradoksale politike. Jo, vetëm një sekond se do t'i kthehem kësaj, por çfarë quheni ju shkrimet politike, zoti Cakaj? Se më duket pak jashtë po e quaj tani një gjykimi normal që i 14 vjeçar të shkruaj shkrime politike. Mbase mund t'ju duket edhe jashtë gjykimit normal edhe emrimi një 28 vjeçari. Nuk besoj që quani një status Facebook shkrim politik. Jo, por në atë kohë Facebooku nuk ka ekzistuar, kështu që un kam publikuar nëpër gazeta ditore dhe po ashtu edhe në gazetën zyrtare të lëvizjes. Me qëndrime politike? Në moshën. Po çfarë dini ti nga politika 14-15 vjeçare? Nuk ka qenë çështje shumë e diturive të thella politike, sa ka qenë çështje e pasionit të madh politik. Meqense nga lindi ky pasion i madh politik? Pikërisht, për shkak se unë nuk e kam zgjedhur politikën, në fakt politika na ka zgjedhur ne. Për shkak se unë i takoj një gjeneratë paradoksale politike, siç isha duke kompletuar mendimin. Unë jam rritur në periudhën e tranzicionit të Kosovës. Në Prishtinë. Prishtinë. Me origjinë jam nga Gjakova, por kam lindur dhe kam rritur dhe jam rritur në Prishtinë. Çështja është që unë kam jetuar në Kosovën e Lirë, por jo në Kosovën e Pavarur. Dhe nga viti ta zëm 2000 e deri në... E mbani mund luftën e Kosovës, zoti? Absolutisht, por vetëm të sharoj këtë. Qështja është që deri prej viti 2004, 2005, 2006, ka qenë periud kritike në Kosovë në tre aspekte. Në ndërtimin e institucioneve vetë qeverise, po, në vlerësimin e vlerave tranzicionit, dhe po ashtu angazhimi për pavarësi. Dhe kështu i ekspozuar ndaj një ambienti hiperpolitik, detyrimisht pasioni për politikën ka lindur në formë natyrshme. 15 vjet, çfarë mund të bëjë një 15 vjeçar në politikë? Është më shumë pasqyrë. Përveç që mund të gjurë me gurë në xham duke ndjekur turmën mbrapa, nuk besoj që ka mendime të tilla të konsoliduara. Absolutisht, nuk pretendova se kam pasur kontribut substancial intelektual, por kam pasur prani politike që nga atëherë dhe po ashtu. Dhe fat që ishin angazhuar me vetëvendosjen, por para se të shkojë te kjo pyetje edhe një herë ju pyeta, a e mbani mend luftën e Kosovës dhe ku keni qenë gjatë luftës së Kosovës? Gjatë luftës së Kosovës një pjesë të saj kam qenë. Ju keni qenë 8 vjeçar, mos gaboj apo. Mvarët
kur e konsideroni fillimin e luftës? 99, momentin e bombardimit të NATO-s po që, jo nga nëntorin 97-s po. 8 dhe 9 vjeqar, e mbojmen luftën e Kosovës, për komunikimi për jetimeve të luftës është i vështirë me qenë se kalimi i kohës i tjetërson për jetimet, përmbajnë mend shumë çka prej asaj periudhe. Ku ishit në atë kohë, në Prishtinë? Shumicën e kohës në Prishtinë, deri periudhën fillestare të bombardimeve të NATO-s dhe pastaj familja ime u nda dhe unë përfundova në Maqedoni, në një fshat afër Strugës. Si u nda familja? U larguan drejtime të ndryshme? Pikërisht, meqense ishte një largim i paparashikuar, babai im mbeti në Prishtinë, meqense ai refuzoi të largohej dhe pjesa tjetër e familjes u zhvendosën për të shpëtuar fëmijët dhe keni jetuar gjatë gjithë bombardimeve në Strugë. Pjesën më të madhe të dhe nuk kishit komunikim me babain? Jo. Nuk e dinit as çfarë po ndodhte me të? Është interesante, ndëgjoj me qenë se ekziston një alkimi e memorjes dhe unë mbaj mend qartësisht shumë çka prej asaj periudhe. Po. Më kujtohen fytyrat e ngrysura të prindve përballë televizorit që nuk sillte lajme të mira. Më kujtohet në atë kohë shija e hidhur e jetës. Çdo të thonë shija e hidhur e jetës. Kjo do të thotë jeta në rutinë kur paniku bëhet i zakonshëm. Më kujtohen po ashtu. Kur paniku vet bëhet rutinë. Jo, po komunikoj momente krejtësisht njerëzore, më kujtohen lojrat me motrat e mia që duhet të ndërpreheshin detyrimisht kur pasonin telefonatat me kode me familjarët tjerë. Por mbase janë tre elemente që më kanë ndihmuar të deshifroj përvojat e mia të luftës dhe psikologjinë fëmijërore. I pari është ditarja Ana Frankut, ajo midis zymësisë luftës komunikon mirësitë e jetës. Kur e keni lexuar ju ditarin atë? E kam lexuar sikur student, por ajo çka është tepër interesante. Dhe ju gjetët aty një pjesë fëmijërisë tuaj, po thoni luftës Kosovës. Absolutisht, në momentin ndoshta. I pari është, meqense ditari i saj optimist kur ajo thotë unë jetoj për bardhësitë e jetës pavarësisht mizorive të kohës, në fakt nuk është pasqyrë e shpirtit fëminor optimist, që nuk e ka përthen tragedinë e kohës, por është një mekanizëm psikologjik që detyron atë të mendoj për të mirën nga që duhet shmangur detyrimisht e keqja. Momenti i dytë, mbase, dhe kjo më kujtohet pikërisht për faktin që në atë periudhë, tash e kuptoj mekanizmi psikologjik të asaj kohë, pat pasuar paradoksalisht një periudhë kreativiteti, unë pat a zhvilluar pasionin për vizatimin, muzikën e poezinë, pikërisht në kohën e luftës sikur refugjat. Elementi i dytë që dua të theksoj është rëfimi i Sara Strazinskit, kur në fillim, me njëherë pas përfundimit të luftës dytë botërore, thot lufta mbaroi, por asgjë nuk do të jetë e njëjtë si më parë. Padyshim, sepse është një traumë e tillë që ndryshon disa si fëmijë, duhet të kesh pjekuri optimale për ta komunikuar këtë fakt, sepse në rrethana normale pret entuziazëm maksimal pas luftës dhe mua pikërisht më kujtohet zbrazëtia e thellë dhe ndjenja e kaosit pas luftës, ndonse i ri, dhe fare në fund është po ashtu libri i rigjenerimit dhe kjo lidhet me përvojën me babain, meqense babai ndërkohë ishte mirë në Prishtinë. Ne nuk e dinim, po pikërisht kjo është e rëndësishme sepse rigjenerimi është një roman që flet për gjeneratat që pasojnë pas luftës dhe në një moment personazhi thotë ne tashmë kemi fituar përjetësinë, do të jemi në ëndrat e tyre, në ëndrat e atyre që vijnë pas nesër. Po më kujtohet kjo shkaktonte një ankth vazhdueshëm ju si refugjat. Përse? Ju pata ekspozuar, ndonë se në formë krejtësisht atipike dhe fëmjerore, një ankthi paravdekjes dhe largësia... Ankthi paravdekjes, po mund një fëmijë 8 vjeçar të ketë ankthin paravdekje? Në atë ko ishte për shkak se nuk ishte përjetimi autentik i vdekjes time, por i mundësisë së vdekjes së babait. Dhe kjo nuk shkakton të thjesht nostalgji për një person që nuk e kam afër, por në fakt nuk dije fatin e cilin nuk e dinit, po? E cilën e kisha ndjenjen se mund të më përcjellë të dietë. Absolutisht, po prandaj e përdora romanin. Mund ta perceptoja apo e dëgjoja në bisedat e familjarëve? Ishte diçka pikërisht i përmend aktu referenca, meqense retroaktivisht më kanë ndihmuar të kuptoj psikologjinë time fëmijërore atë botë. Dhe kur keni vizituar për herë të parë Shqipërinë ose kur keni filluar të informoheni më shumë për Shqipërinë? Shqipërinë kam vizituar për herë të parë pak vite pas luftës për motive krejtësisht familjare, por se lidhshmëria ime me Shqipërinë është krejtësisht politike. Siç e thash, si pjesa më e madhe e shqiptarëve të Kosovës. Absolutisht, por siç e thash, unë pata filluar me gjithë naivitetin tim fëmijëror, po me ëndrat e mëdha politike, unë përpjekjen time për Kosovën e kam pasur të pandashme prej rrëfimit për Shqipërinë. Dhe si që ka pasur besoj çdo fëmijë në Kosovë, dhe sidomos fëmijët që janë rritur në ato momente të trazirëve të madh dizintegrimit të Jugosllavisë. Pikërisht. Ju keni lindur fiks kur Jugosllavia ka nisur dizintegrohet
dhe një proces që ka marrë të paktën një dekadë afërsisht. Dhe kjo është arsyeja pse unë duhet të jem këtu sot. Meqense ç'lidhje ka me dezintegrimin e Jugosllavisë dhe faktin që ju duhet jeni ministri i jashtëm i Shqipërisë? Është më e komplikuar, nuk deshta ta them pikrisht kët, por dua të them diçka. Erik Hobsbawm mes tjerave tregon për gjeneratën që ka përjetuar rënjen e murit Berlinit po. Dhe konstitucionit të tyre psikologjik. Ka qenë një gjeneratë e cila është rritur në një klim liberale dhe anti-autoritare, e cila nuk është atraktuar tutje prej këngëve partizane dhe prej propagandës komuniste. Patjetër. Dhe çka dua të them? Dhe në një klim me dozat forta morale që sot në botë po vinë duke u reduktuar. Po, pikrisht, por tash çka dua të them? Unë si gjenerat dhe tash ngjashëm sikur për gjeneratën që flet Erik Hobsbawm, në Ballkanin Perëndimor është duke u rritur një gjeneratë e re. Gjenerata që ka përjetuar që ka lindur në kohën kur ka rënë busti Enver Hoxhës, gjenerata që ka lindur në kohën kur është nënshkruar marrëveshja Daytonit, edhe gjenerata që ka lindur pikrisht në kohën e luftës Kosovës ose të bombardimit. Në kohën e nënshkrimit të Rambujes, sot është mjaftueshëm e vjetër që të votojë. Dhe kjo gjeneratë nuk mund të mbetet më peng i liderëve tranzicionit, por është pasqyrë e domosdoshmërie për krijim të një leadershipi të ri, i cili do t'i adreson sfidat e post-tranzicionit. Ndaj thash që kjo është arsyeja pse unë do të jem aktiv në politikë. Është shumë e vërtetë që kjo gjeneratë që ka lindur, po themi, nga rrëzimi i monumentit të Enver Hoxhës, dezintegrimi i Jugosllavisë, Daytoni apo Rambujeja, është e aftë të votojë, pra është plotësisht e aftë të votojë, por nuk besoj që kjo gjeneratë, edhe pse unë jam shembulli më i mirë, t'ju them këtë sepse unë kam filluar shumë i ri dhe kam pasur karrierën e ri, nuk është shembulli më i mirë që kjo gjeneratë mund të marrë postin e ministrit dhe drejtojë një moshë tillë. Unë fola për domosdoshmërinë e krijimit dhe krijimit të padyshim dhe unë për një gjeneratë tuaj e konkretizova me rastin konkret. E cila ka pritje krejtësisht treja prej politikës, dhe po ashtu energji shumë më të madhe se sa që mund të ofrojnë. Edhe kërkesa shumë të ndryshme nga ato që mund të ofrojnë. Se sa që mund të ofrojnë leadershipet paraprakisht. Por ky nuk është argument në vetvete pse unë duhet ta mbaj postin e ministrit, por ka argumente tjera për këtë. Patjetër, do i kthehemi këtyre argumenteve sepse çështja e mos po e quaj qarkullimit të elitave është një problem shqiptar, po aq se është një problem i Kosovës, po aq se është një problem i Malizit, por nuk është një problem kaq i thellë europian. Pra tregon që dhe në këtë pikë ne jemi mbrapa të gjithë vendeve tjera të Evropës apo jo. Sot vazhdojmë të kemi elita që 20-30 vjet përpara kanë qenë po të njëjtat. Po kjo që po thuni është relativisht klishe, meqense është relativisht e vërtetë. Mirë, por ka një dallim midis grupacioneve politike që e përdorin rinin dhe gjeneratat e reja për slogane elektorale dhe ka dallim midis liderëve që u japin hapësirë liri për rinin. Elita të reja do po mundsojnë atyre të marrin postë drejtuese. Dhe un kam përshtypjen zoti Cakaj që pjesa më e madhe të rinjve që angazhohen fal imponimit dhe jo fal dashamirësisë më të mëdhejve që i përzjedhin aty këtu për t'ju dhënë nga i post. Kjo është çështje perceptimi tuaj, por un mund të them diçka tjetër. Kjo është çështje vizionin... mënyrës si të rit duhet të çajnë përpara, them un. Absolut, por un pikrisht dhe për këtë kjo pasqyron diçka tepër të jashtëzakonshme për vizionin e kryeministrit Rama, nga që është ai i cili nëse i hym debatet për vizionin e kryeministrit Rama mund ta diskutojmë më pas. Absolutisht dhe do diskutojmë deri në fund, por çështja është që të krijohet hapësirë për një gjeneratë tre e cila ka talentin, vullnetin dhe gatishmërinë për të kontribuar për vendin pa asnjë kompleks dhe për ta ndryshuar atë gradualisht. Absolutisht dakord, dhe një gjeneratë e re duhet hapur rruga për arsye se nuk mund të frenosh rrugën e të rinjve. Unë shpeshherë mendoj sot që gjenerata ime mund të jetë kthyer gati frenuese për një pjesë të rinjve, por unë mendoj që të rinjt duhet ta meritojnë atë që marrin dhe ju t'ju dhurohet ajo që marrin. Pra, integrimi i të rinjve në shoqëri vjen si pasojë e vullnetit tyre për të lëvizur gjërat. Këto komente që i vërët janë pikrisht komplementare dhe ju do të ishit një votus potencial i kryeministrit Rama me këto fjalë. Ndërkaq për të çështja e meritave mund të diskutoj personalisht. Rama është vizionar, thjesht se merr një tri dhe fut në politikë. Unë nuk besoj kjo është zgjidhja më e mirë. Jo, përfitoni idenë time, nga se ky është një prej elementeve. Kjo nganjëherë është edhe e kundërt asaj, më shumë e dëmton të rinjtë se sa. Kjo ishte një prej elementeve të diskutimit dhe asesi argumenti qendror. Cakaj, po flisnim për angazhimin tuaj në politikë në moshën 14-15 vjeçare tek vetvendosja. Po. Por se zgjodhet vetvendosja? Në atë kohë kishte disa parti politike, ju thatë që vinit nga traumat e luftës, pra edhe pse një fëmijë ka një perceptim tjetër traumave, mund të ishte PDK-ja, ku tha që ishte një nga liderët e luftës, ishte Haradinaj me partinë e tij që i vishte një nga liderët e luftës, mund zgjidhet LDK-n e cila ishte që një parti shprese për shqiptarët e Kosovës si prej vitit 1989 kur u krijua deri në
kohën e luftës dhe më pas, përse zgjodhët vetë vendosjen? Ka qenë më shumë e diktuar nga rrethonat e rastësishme, nga që unë natë botë nuk e kam pasur vetë dijen të bëj një zgjidhje krejtësisht autonome politike. Kam pasur kontakte me eksponent ndryshëm të asaj lëvizje, dhe përveç asaj, aty ka pasur një gjenerat të rinjsh, me cilë të unë kam pasur miqësi, dhe kësisoj nga një rrethon krejtësisht rastësore, unë mora një kohje, e cila do të më përcjellte gjatë jetës. A keni qëndë ju një nga adhuruesit e Albin Kurtit? Adhuruesi, ndoshta është cilësor të për i madhë, por po, unë kam qenë një për i mështetë dhe ti. Për një 16 vjeqarë, nuk është dhe në një gabim shumë i madhë, të adhuroj dikë. Për kundrazi, unë jam të për krenarë që kam qenë pjesë e lëvizjes vetëvendosje dhe jam edhe më krenar që jam larguar nga. Çfarë pozicioni keni mbajtur në vetëvendosje? Në atë kohë kam qenë aktivist i thjeshtë, meqense mosha ime rinore nuk ka lejuar të kem një pozicion. Njëshit me drejtuesit e vetëvendosjes? Absolutisht. Përse thatë jam më krenar që po aq krenar që jam larguar? Kur ka qenë koha të jem vetëvendosje, un kam qenë vetëvendosje dhe ajo tregon shpirtin tim pasionant e përkushtimin për komunitetin. Kur ka qenë koha të largohem, jam larguar dhe kjo tregon vetdijen e pavarur dhe mendjen kritike. Dhe si do ta gjykonit sot vetëvendosjen sot? Nuk jam këtu të komentoj për partitë të veçanta politike, un jam këtu të flas për detyrën që më. Raportet tuaja personale me Tasian. Kam komunikim miqësor me një pjesë prej tyre. Ju po më thoni që nuk jeni këtu për të komentuar i parti politike, po drejt lider, jo lider kryesor ndoshta, por njerëz vetëvendosjes të rëndësishëm kanë luajtur goxha rol edhe në akuzat ndaj jush në momentin jeni propozuar për ministri jashtëm dhe kanë qenë të bindur që ju nuk e bëni dot postin e ministrit jashtëm të Shqipërisë. Për sqarimin e këtyre deklaratave mbase duhet t'i pyetni ata, jo mua. Dhe ndërkohë një pjesë e tyre kanë menduar që për zgjedhja e Ramës, pra për zgjedhja e shqiptarit të Kosovës për të ardhur në kryet ministrisë jashtëme, ishte më shumë për ta dëmtuar Kosovën sesa për ta integruar atë me Shqipërinë. Po sipas të njëjtave argumenta, sepse konsideroi që zgjidhja e një figurë që më shumë ishte një derivat i Ramës sesa një personalitet i shqiptarëve të Kosovës si do drejton dhe ministrinë e jashtëm. Por natyrisht, sepse për këtë çështje në emrimit nga Kosova është keq kuptuar procesi skajshmërisht, nga që unë nuk kam ardhur thjesht nga Kosova për të bërë minister i për Evropën dhe punët e jashtme. Kosova nuk do të kishte asgjë ndikim. Kam qartë, por unë kam qenë pjesë e skuadrës të kryeministrit Rama, kam qenë këshilltar politik ku kam mbuluar procesin e integrimit evropian dhe politikën e Ballkanit perëndimor në veçanti. Pastaj kam qenë koordinator kombëtar për zonën rajonale ekonomike, pikërisht në kuadër të kabinetit të kryeministrit. Kam qenë pjesë e qeverisë si zëvendësministër përgjegjës për procesin e integrimit dhe pastaj natyrshëm kam marrë detyrë. Për 7 muaj ku qëndruat në detyrë pa certifikatën e sigurisë që sipas presidentit duhet ishit i paisur. Certifikatën e sigurisë e kam marrur në përputhje me gjitha procedurat ligjore, me verifikimet rigoroze për të cilat DSIK ka dhënë opinionin e saj. Certifikata e sigurisë është një obligim ligjor në momentin që i ekspozoheni informacionit konfidencial. Si zëvendës ministër, nuk keni pasur? Absolutisht, dhe kjo nuk keni nevojë të më besoni mua. Kjo është një çështje e konfirmueshme, një çështje që publiku është manipuluar vijimsisht. Si është manipuluar? Dhe masivisht. Ju ishit zëvendës ministër, ishit në kontakt me dokumentat NATO-s të Bashkimit Evropian? Absolutisht jo, dhe tregoj diçka. Në momentin që pranoni, dhe kjo është një procedurë botërisht e njohur që e dinë edhe ata që bëjnë akuzën ndaj meje. Momentin që pranon një informacion konfidencial, sekret, apo i çfarëdo shkolle të klasifikimit të jetë, i pa certifikuar, duhet i certifikuar apo i pa certifikuar, duhet të nënshkruani në regjistrin e informacionit të klasifikuar. A, pra duhet të shënohet emri? Pikrisht, nuk mund pranosh informacion të klasifikuar, pa shënuar emrin. Pa nënshkruar se ke pranuar informacionin e klasifikuar. Dhe ju nuk keni firmosur asnjëherë në regjistër. Absolutisht, kjo është e verifikueshme. Kët mund ta konsultoni DSIK-n dhe si shpjegohet që DSIK ju pajisin pas për 24 orë zotit Cakaj? Për shkak se nuk ka kufizime kohore sepse mund pajisësh edhe për 2 orë dhe kjo është një procedurë tepër e zakonshme për. Po duhet verifikonte edhe në Kosovë të shkuarën tuaj DSIK-n, pavarësisht se ju jeni shumë. Pikrisht në vetë deklaratën e DSIK-s, në sqarimin publik për rastin tim, thuhet se institucionet e sigurisë në Kosovë kanë dhënë mendimin për mua dhe po ashtu. Në 24 orë kanë dhënë? Është çështje më e komplikuar. Mua nuk më takon të flas për sa orë kanë dhënë. Mua më takon të flas për faktin. Po jeni ndjeni për sa kanë dhënë? Për faktin që institucionet e Shqipërisë dhe institucionet e Kosovës dhe institucionet të tjera ndërkombëtare kanë bërë verifikimin e personalitetit tim dhe familjes time dhe gjitha rekomandimet janë pozitive. Dhe unë ju inkurajoj juve që t'i drejtoheni DSIK-s për çdo sqarim nëse në dosjen time mungon ndonjë dokument i sigurisë. Dosja ime është e plot, këtë ka konfirmuar DSIK publikisht
dhe unë nuk kam nënshkruar pranimin e asnjë dokumenti konfidencial. Pra po thoni që nuk keni qenë në dijenit e asnjë dokumenti të klasifikuar për sa kohë keni qenë zëvendës ministri jashtëm dhe i papajisur me këtë certifikat. Sepse institucionet e sigurisë i kanë mekanizmat që kontrollojnë frekuencën e çarkullimit të informacionit. Zoti Sakaj, do i kthehem dhe ju pyes më pas si jeni njohur me kryeministrin Rama, si u gjendët në Shqipëri, por për para kësaj t'ju pyes edhe një herë, çfarë keni studiuar dhe ku? Un kam studiuar filozofi dhe juridik në Prishtinë, në mënyrë filozofi dhe juridik të dyja? Po, në mënyrë paralele dhe këto u diplomuat për të dyja këto degë në Prishtinë. Dhe po. Dhe këto dy fusha të interesimit akademik në fakt reflektojnë dy prirje të mia personale. Nga njëra anë, ulumtimin pasionant për misteret e realitetit, e nga ana tjetër, gërmimin e thellë për format e rregullimit shoqëror. Un pastaj kam vazhduar me studime në Belgjik, në Universitetin Katolik të Luvenit, ku kam mbaruar masterin e parë për filozofi, kam vazhduar në Universitetin e Evropës Qendrore. Por çfarë keni mbaruar masterin në Luven? Në Luven, në fakt, kam mbaruar dy mastera, por të lutem të më dëgjoni deri në fund. Jam zhvendosur në Universitetin e Evropës Qendrore në Budapest, ku kam mbaruar masterin për shkenca politike, dhe jam kthyer prapë në Luven për të kompletuar masterin e tretë në filozofi prap, por se kësaj radhe në filozofinë e religionit. Ndërkaq herën e parë, masteri imi parë është në filozofinë antike. Tre mastera në sa vjet? Në tre vite. Po se janë buk masterat? Një vit, një master? Unë, tash, kjo është çështje... Pra ju keni qëndruar tre vjet në Luven, në Budapest? E angazhimit tim të pakursyer. Unë kam lexuar, po ashtu... Janë të vërtetuar këto mastera nga këto tre universitete? Absolutisht, dhe mbaj përgjegjësinë e plot dhe të gjitha lajmet që kanë çarkulluar për falsitetin e certifikimit tim akademik, janë absolutisht të verifikueshme, janë absolutisht të verifikueshme dhe unë do të jem po ashtu për ata që kanë bërë manipulime të tua në publik, do të marrin përgjigje gjyqësore prej autoriteteve përkatëse. Filozofinë e religionit, çfarë keni? Kjo është një temë tepër e gjerë që mbasen emisionin tuaj nuk mund ta shterrojmë. Po jo, me çfarë keni studiuar në filozofinë? Specifikisht në filozofinë e religionit tek Kanti. Tek Kanti. Po. Ndërkohë, në cilin vit jeni kthyer në Shqipëri? Jeni kthyer në Kosovë? Në Shqipëri kam ardhur realisht në janar të vitit 2018, kam filluar jetën në Shqipëri. Janar të vitit 2018, që i bje rreth një vit e pak përpara. Po, por se komunikimin me kryeministrin e kam shumë të hershëm se sa kaq, pra nga viti 2017. Komunikimi me kryeministrin 2017 nuk është kaq e hershme. Është rreth 2 vjet më parë. Ideja është që ishte më i hershëm se sa angazhimi. Nuk thash që është jashtëzakonisht i hershëm. Dhe thash si lindi komunikimi, si jeni njohur me Edi Rama? Kryeministri i Republikës së Kipris natyrshëm disponon në një rjet të gjerë komunikimi dhe kontaktesh dhe unë pas performancës si student i shkëlqyer dhe i shpallur i tillë në Universitetin Katolik të Luvenit, u zgjua një interes për personalitetin tim. U kontaktova nga kabineti i tij dhe këtë dua ta sqaroj. Nënvizoj nga kabineti i tij dhe pastaj nëpërmes takimeve dhe konsultimeve me kabinetin rastisi që unë u takova dhe me kryeministrin. A ka qenë ndërmjetës për njohjen tuaj një kolegi dhe miku im Baton Haxhiu për t'u njohur me kryeministrin Rama? Unë kryeministrin Rama e kam njoftuar nëpërmes shefës së kabinetit të zyrës së kryeministrit. Ju kontaktoi vet? Pikrisht. Mbas një takimi që keni mbajtur në Tiranë, ku keni folur për Kadaren dhe për rolin e tij në letërsi dhe në, po e quajmë në disidencën e tij, apo jo? Po. Dhe mbas një takimi keni kontaktuar nga Rama, e keni takuar personalisht Ramën? Fillimisht nuk e kam takuar personalisht Ramën, unë kam vazhduar të mbaj... Por çfarë ju kërkoj shefja e kabinetit? Unë kam vazhduar të mbaj kontakte, po ndëgjom, unë kam një rekord të shkëlqyer akademik dhe po ashtu kam pasur një punë si hulumtues shkencor edhe në Belgjik. Besoj mund të ketë goxha hulumtues të mirë që në për Europë shqiptar. Dhe unë ju siguroj diçka, që shumica që jo të gjithë kontaktohen nga kabineti kryeministrit. Por shumica prej tyre kontaktohen dhe unë tash tregoj që ne jemi në një fazë investigimi të aseteve të fjetura të studentëve shqiptar në perëndim, pikërisht në mënyrë që t'i afrojmë dhe t'u japim hapësirën në institucionet e qeverisë. Do t'i bëni në fakt një shërbim madh të vendit, po kam frikë që njerëzit të gjitha projektet nisen kështu dhe në fund përfundojnë kush ka miq, kush ka në njëri me lidhje të forta në PS, ose kush paguan, e fat në keq. Është pikrisht e kundërta, nga që unë jo thjesht nuk jam këtu vetëm ta lavdëroj Ramën për vizionin e tij dhe gatishmërinë e tij që t'u jap hapësirë të rinjve dhe studentëve ekselent, por ne kemi filluar të njëjtën ndërmarrje në Ministrinë e Jashtme për të inkorporuar studentët ekselent
në ministri dhe për t'i bërë ata pjesë të shërbimit diplomatik. Dhe jemi duke i shqyrtuar format se si studentët e shkëlqyer shqiptar në Perëndim të bëjnë pjesë diplomacisë shqiptare. Kur e takuat për herë të parë Edi Ramën? Pas disa takimeve me njerëzit për rreth ti që punojnë në kabinet. Dhe cili ishte impresioni i parë i takimit me të? Nuk është çështja thjesht që Rama më ka gjetur, në fakt edhe unë Ramën e kam kërkuar, sepse ka tre arsye kryesore pse unë ju kam bashkangjitur në fakt kabinetit. Dakor, po ke kërkuar dhe Albin Kurtin dhe duken si të ndryshëm, kështu jo, pse tek Rama konkretisht. Kjo tash është vulgarizimi i asaj që deshta të them. Për shkak se ka tre arsye pse unë kam ardhur në Shqipëri. E para ka qenë dhe kjo dikujt mund t'i tingëllon sikur demagogji e çastit. Por unë e dua Shqipërinë dhe e dua pa kushte Shqipërinë. Dhe për mua ka qenë tepër e rëndësishme që përvojën e akumuluar në Perëndim dhe pasionin për politikë. Kjo ngjan realisht pak shablon, edhe pse unë mendoj që ka shumë njerëz që duan Shqipërinë, po jo të gjithë bëjnë ministra, po jemi në fazën kur unë jam njoftuar me Ramën, jo kur jam bërë ministër në detyrë. Po besoj dhe bërja ministër lidh nga ky moment i njohjes me Ramën. Por në atë kohë asun as Rama nuk e kemi ditur çdo ndodh më pas. Po? Kështu që e para është që unë kam dashur që përvojën e akumuluar në Perëndim dhe gatishmërinë time për kontribut ta ndërlidh me vendin e origjinës. Arsyeja e dytë është që unë kam ardhur në Shqipëri të ndihmoj Shqipërisë për procesin e integrimit. Një proces që është objektiv kombëtar dhe te i ka lënë dallimet politike. Ju keni qenë specializuar në procesin e integrimit? Dhe si pjesë e masterit që kam pasur në shkencat politike. Po. Dhe sepse po ashtu kam edhe dy certifikime tjera në ekspertizë, jam ekspert i certifikuar në politika krahasuese, dhe po ashtu kam një certifikat tjetër të ekspertizës në problemet të metafizikës në modernitet, por kjo është një problem tjetër. Dhe një diskutim tjetër në përgjithësi. Dhe arsyeja e fundit pse jam bashkangjitur kabinetit të kryeministrit Rama është pikrisht vlerësimi im për kryeministrin Rama, sikur një reformator i jashtëzakonshëm dhe sikur jo lideri aktualisht më i veçantë që kanë shqiptarët, po edhe sikur një lider historik. Këtë edhe mund ta kishit kursyer, sepse gjithsesi debati për rolin e Ramës ndoshta nuk është vendi për të bërë këtu. Ju më pyetët për impresionet që kam për të dhe unë u dhash përgjigjen. Bile po shkoj edhe një hap më tutje, nga që aq sa më shumë e kam njohur kryeministrin Rama, aq më shumë jemi afruar dhe unë vlerësoj jashtëzakonisht tek ai, jo vetëm punën e paljohshme që bën për vendin, por nëse ka diçka, sepse unë kam shoqëruar për një vjet e më tepër në gjitha takimet me rëndësi dhe me kryeministrin. Ju e keni shoqëruar për një vit në takimet me rëndësi gjatkohë si janë qenë këshilltarit i tij? Absolutisht. Po? Dhe unë gjatë gjithë kësaj periudhe më tepër kam kaluar kohë me kryeministrin se sa me familjen time. Dhe gjatë gjithë kësaj periudhe jam skajshmërisht krenar për të, sepse në çdo takim është mbreslënëse niveli i dignitetit që ai mban në përfaqësimin e Shqipërisë. Po kjo e para mund të jetë vlefshme për secilin kryeminist të Shqipërisë. Unë besoj që të gjithë kanë qenë dinjitoz në pjesën më të madhe të takimeve që kanë zhvilluar. Nuk besoj që të jetë ndonjë ekskluzivitet i Ramës dinjitetit. Seksioni i intervistës ishte rrëfimi personal dhe pyetja ishte për kryeministrin Ramën. Jo, gjithsesi kam përshtypjen që elogjet sa më të pakta të jenë më shumë dinjitet. Kjo nuk ishte elogje, kjo unë jam pjesë e një qeverie dhe natyrisht që më takon përse, të shpreh konsiderata. Përse Rama vendosi që të shkonit ministrinë jashtë se zëvendës ministër? Kjo është një pyetje që duhet t'ia bëni kryeministrit, cilat janë motivet. Çfarë argumentash ju dha ai ju? Unë mund t'rregoj sepse kam pranuar. Ju minimumi po, duhet ta pyesni që pse duhet shkoj unë atje. Unë natyrisht që kam zhvilluar bisedat me kryeministrin për çdo çështje, por nuk më takon të zbuloj çdo detaj. Ka qenë një tranzicion. Po vetë besonit që mund ta bënit në atë moshë. Po ka qenë një tranzicion i natyrshëm. E para, unë nuk e kam marrur detyrën në atë moshë nga asgjëja. Un kam qenë pjesë e kabinetit të kryeministrit dhe kam mbuluar pikërisht procesin e integrimit evropian. Kam raportuar rregullisht se çka po ndodh me procesin e integrimit, kam bashkunuar aktivisht me Ministrinë për Evropën dhe Punët e Jashtme dhe kësaj kam gëzuar familiaritetin me dy shtylla kryesore për të marrur detyrën. Njohuritë paraprake për Ministrinë për Evropën dhe Punët e Jashtme dhe punën aktive në kabinet në kuadër të procesit integrimit. Dhe natyrshëm kur disa rrethana ndryshuan në qeveri, mua mu besua detyra do që të filloj. Do të fillojmë më pas për këtë, por në momentin që shkuat ministrin e jashtme, si rezultuan raportet tuaja me ministrin Bushati? Raportet kanë qenë jashtëzakonisht kolegiale, ai më ka mbështetur pa mos në fillim dhe gjatë gjithë periudhës sa kam shërbyer në ministri. Po në periudhën që u vendos ju të zinit vendin? Ne, më thonë, kemi pas një komunikim skajshmërisht konstruktiv dhe gjithçka ka qenë e rregullt dhe vazhdon të jetë e rregullt midis nesh. Çto do të thonë një raport konstruktiv?
sepse kjo më duket si një nga fjalët që përdoret zakonisht për të dalë nga një situatë vështirë. Jo, unë nuk kam nevojë të dal nga situatat, unë ju takoj llojit të njerëzve që ballafaqohet me situatat, unë kam pasur bisedime fare të hapura me zotin Bushati. Ka pasur çështje për të cilat s'keni qenë dakord me të? Kjo çështje kam parë një prirje kohëve të fundit në opinion për të egzageruar dallimet tona dhe po ashtu për të proklamuar probleme personale midis nesh. Po. Unë dua të shfrytëzoj këtë rast, them diçka krejtësisht nga njohjet e mia personale me zotin Bushati. Që? Zoti Bushati ka qenë para gjithash një mik i veçantë, ka qenë një ministër i jashtëzakonshëm dhe një profesionist i shkëlqyer. I tillë vazhdon të jetë edhe sot dhe unë kam konsideratën maksimale për punën e tij. Unë kam mësuar shumë prej tij. Ashtu siç kam mësuar shumë dhe prej kryeministrit dhe ashtu siç kam shumë për të dhënë për ministrinë dhe për qeverinë në përgjithësi. A ka pasur ndërkohë në momentin që u emëruat ministër ka pasur shumë po e quaj reagime, po do t'i kthehem atyre më pas. Si e gjetët gjendjen diplomacinë shqiptare zoti? E kam marrur situatën në një pikpritje midis rezultateve të konsiderueshme të ministrit Bushatit dhe po ashtu planeve të mia për të lëvizur disa gjëra tutje. Vlen theksohet që diplomacia shqiptare po? Në kohën kur unë kam marrur, dhe kjo ka qenë një përparësi e imja në marrjen e detyrës, krahasuar me kohën kur ndoshta Bushati ka marrur detyrën. Nga që Bushati praktikisht është dashur të filloj nga një situatë ku politika e jashtë në Shqipërisë, përveç se ndoshta ka qenë amorfe dhe niveli i organizimit nuk ka qenë në nivelin e duhur. Po pse mendoni këtë zotë Cakaj? Ndërkaq unë kam marrur, nuk e paragjykoj. Kjo është fakt i qëndrueshëm dhe empirikisht i konfirmuar. Sepse deri në vitin 2013 politika jashtëme shqiptare ka pasur rezultate konkrete që nëse i rendisim mund të jenë më të mëdha se ato që kanë arritur zoti Bushati dhe ju më mbrapa. Te mbaroi Shqipëria mori ftesën për NATO, u bë vend antar i NATO-s. Firmosi marrveshjen stabilizim asocimit, to nuk aplikoi për statusin e vendit to kandidat. To as nuk vjen në pikpyetje, por kur të mbaroj mendimin, mund ta quash një diplomaci amorfe, kur një gjë që ka arritur rezultate të tilla. Kur ta mbaroj mendimin, besoj e keni të qartë ata që dua të them. Kështu që un kam marrur ministrin në një stad ku diplomacia shqiptare ka qenë në kuotën më të lartë të përfaqësimit, procesi i integrimit ka qenë në stadin më të avancuar ti, dhe po ashtu zoti Bushati ka shënuar historinë më të madhe, suksesin më të madh në historinë e angazhimeve multilaterale të Shqipërisë, duke marrur kryesimin ose BE-s, që në fakt është suksesi më i madh pas antarësimit në NATO. Po, në nivelin e po e quaj aktivizimit ndërkombëtar të organizmave ndërkombëtar. Pikrisht. Ndërkohë që pse Rama vendosi që ju të shkonit ministër? Për faktin që kishte besim si zëvendësministër, për faktin që njihnit ministrin, sepse ju nuk i takonit Partisë Socialiste, nuk ishit një karrierë brenda kësaj partie, siç mendohet, njeriu shkon bën një karrierë në parti, fiton zgjedhjet, nuk kishit votuar, përse kishit pengesë moshën, paragjykim të paktën, se s'dua ta quaj pengesë, por paragjykim ishte mosha, për cilat arsye Rama ju zgjodhi? A keni biseduar me të? Dua të them diçka. Në fillim të emisionit, pikërisht ju that që fillon forcimi i të rinjve dhe më pas e shohim që nuk janë pjesë e Partisë Socialiste dhe ata dezintegrohen nga procesi. Ja, unë jam rasti empirik. Ose i partive tjera. Ja, unë jam rasti empirik. Pikrisht, këtë që e thatë, unë nuk kam qenë pjesë aktive e solide e strukturave të partisë atë botë, por se kryeministri i ka dhënë e përsi teknokracisë e besimit profesional për mbi anësit politike. Dhe kjo më bën që unë të marrë anën e partisë ti dhe anën e ti në përgjithësi, nga që ai ka ofruar shembullin se si partia e ti avancohet mbi vetën dhe rigjenerohet në mënyrë permanente. Saj për këtë moshës, të lutem dua të them edhe diçka. Po, vetëm një sekond, se kjo e këti këmë gullë dhe njerë të kjo qështje, se s'dua të keq kuptohem asun, asju. Nuk them që në këtë rast, them që të rinë që angazhohen, duhet kënë një kontribut për para të vlerësuar publikisht dhe jo t'jen produkt i vendimit, qoftë të drejt apo të pa drejt, të një personi për të ecur për para. Këtë queta. Pra në qoftë se ti meriton që të rinë të ecin për para, meriton në bazë në një kontributi para prak, të shfaqur diku. Ju e dini shumë mirë se thotë Andrej Zhidi nuk ka asnjë gjenialitet tjetër përposa atij të shfaqur një vepër. Po pikrisht, dhe unë këtë nuk premohoj, por se duhet kem hapësirë që ta shpjegoj. Unë si zëvendës ministër kam qenë përgjegjës për tri procese tepër relevante për integrimin. Që kanë qenë? Koordinimi i gjithë procesit kombëtar të screening, hartimi i planit kombëtar për integrimin evropian dhe menaxhimi i të gjitha obligimeve që vijnë nga marrveshja stabilizim asocimit. Dhe kjo, gjatë kësaj periudhe, kryeministri ka forcuar besimin se unë jo vetëm që gëzoj kapacitetin e mjaftueshëm profesional në procesin integrimit, por edhe aftësit e domosdoshme organizative
meqense kam kryer një punë skajshmërisht komplekse dhe tepër të rëndësishme për Shqipërinë në përgjithësi. Dhe ishte duke thënë diçka për çështjen e moshës? Për çështjen e moshës dua të sqaroj diçka. Un jam dakord që është para gjykim, nuk them që mosha të pengon, por sot jeni ministri më i ri jashtëm i Shqipërisë. Dhe ndoshta një nga më të rinj që nga Ahmet Zogu që është bërë ministër në moshën 24 vjeçare. Duhet të them edhe diçka. E para, mosha e re nuk është as disavantaj historik, as precedent politik. Unë e quajta paragjykim, as disavantaj politik, sepse Shqipëria ka pasur kryeministra në rrethana tepër më ndërlikuara të një moshe 30 vjeçare. Pikërisht son. Presidenti i një vendi në rajon është bërë kryeministër pikërisht në moshën time. Kancelari i Austrisë ka marrur menaxhimin e politikës të jashtme të atij vendi 27 vjeç. Në një moshë edhe më tresë se unë. Dhe sot dua të them diçka që Franca, Austria, Estonia, ekziston një prirje përgjithshme në Evropë për shfaqjen dhe forcimin e liderëve të ri. Por nëse ky është një trend evropian në Shqipëri, sepse është një kufi ndaj populizmit që po thyen liderët tradicional politik. Në Shqipëri ka arsye dyfish për të ndodhur një ngjarje e tillë, për shkak se ne si popullsi jemi e re. Shqipëria është ndër popullsitë më të reja. Pas Kosovës është vendi më i ri në Ballkan. Dhe edhe Franca, edhe Austria, edhe Estonia kanë moshë mesatare për mbi 40 vjeçare. Ndërkaq në Shqipëri është më pak se kaq, që do të thotë, unë reflektoj afërsisht mesatarën e popullsisë të Shqipërisë. Dhe kjo është pikërisht një qëllim i qeverisë aktuale të Shqipërisë, që moshën mesatare të administratës ta vënë në përputhje me moshën mesatare të popullsisë. Është një sfidë gjatë, por se është por gjithsesi dhe një përjashtim i dekadës fundit sepse nuk ka pasur kaq të rinjë dhe për këtë arsye thash. Megjithatë thash mosha nuk është thelbi i çështjes. Gjithsesi në përzgjedhjen tuaj shtypi kanë nënvizuar një fakt, unë nuk dua të përmend emra sepse gjithsesi jemi në kuadrin e spekulimeve, sipas të cilit ju jeni mbruar nga Rama sepse bashkëtoni me vajzën e një personi të afërt të Ramës. Kjo përveç që është tashin nuk dua të them emra sepse është nuk do merremi. Kjo është absolutisht e pavërtetë. Nuk është e vërtetë. Tërësisht dashakeqe dhe me autorët e kësaj gënjeshtre madhore, unë do të ballafaqohem në gjykatë. Kjo është një produkt që vjen prej armiqve të kryeministrit Rama, para së gjithash, që kanë humbur arsyen dhe çdo argument dhe tash fabrikojnë gjithfarë konstruksionesh personale për të njohur personalitetin. Më vjen keq që ta bëj, por pyetja që duhet t'ja bëja sepse faleminderit shumë dhe unë dua që dhe unë dua ta sqaroj zëshëm. Dhe kjo është një gënjeshtër absolute dhe përveç që vjen prej armiqve tërësisht iracional të kryeministrit, vjen edhe për të njollosur reformën që ka filluar. Po kryeministri e luftojnë me ju, më zot, dhe edhe se luftojnë me dikë tjetër. Kjo sepse korrespondon edhe me një iniciativë që kemi marrë me ministrin e financës, me ministrin e industrisë, falë të transporteve. Sepse korrespondon edhe me një iniciativë me ministrin e kulturës, si do të thash, korrespondon edhe me një iniciativë që kemi marrur në ministri, me të cilën jo çdo kush është i lumtur, që është lufta kundër nepotizmit dhe shkatrimi i klaneve të ndryshme që janë pranishme në diplomacinë shqiptare. Dhe pikërisht për të zhbërë kreditin moral të kësaj reforme, çorçet të caktuara spekulojnë në mënyrë që të konstruktojnë një histori të nepotizmit personal. Jeni i fejuar, i martuar? Unë jetoj vetë dhe nuk jam në lidhje dhe ju mund të bashkëtoni, të fejoni, të martoni me këtë doni, për sa kohë që ky vendimi juaj personal të mos interferojë në detyrën tuaj si ministër i jashtëm. Kjo është produkt i një fantazie të shfrenuar dhe dashakeqe politike dhe nuk ka asnjë lidhje me realitetin. Përse presidenti Meta turprohem që duhet të flasë për kësi qështje në komunikim publik, me qenë se... Me gjithë atë, është një pyetje që duhet bëhë, sepse qarkullon dhe duke e kuptoj, dhe unë jam të... Dhe unë nuk përmënda emra pikrish për nësë bërë pjesët të shetemi që e kullon. Ndërko, presidenti Republikës ka refuzuar t'ju dekretoj si minister, duke nëzirë një sërë argument, është njëri për i tyre në fakt, nuk ishte ne verifikuam, nuk ishte i saktë ai që lidhej me kufirin Shqipëri-Kosovë, por argumentet e tjerë kanë qenë lidhur me certifikatën tuaj të sigurisë dhe me moshën tuaj në një moment që Shqipëria do të marrë drejtimin e OSBE-s, pra që marrë drejtimin e OSBE-s. A keni pyetur ndonjëherë veten, se s'dua të më thoni prapë pyesni Metën, do ta pyes dhe Metën kur të vi rradha, pse e ka refuzuar presidenti emrin tuaj? Unë nuk do t'ju them pyeteni presidentin jo, pse ka refuzuar. Ma ke thënë disa herë, kështu që unë të dola para që mos ma thuash. Dua t'ju them diçka tjetër. Çështjen e certifikatës sigurisë e mbuluam paraprakisht. Unë nga pikpamja ligjore e kam kontestuar veprimin e presidentit, po ashtu nga pikpamja politike, arsyetimi i tij ka qenë i paqëndrueshëm, sepse jam akuzuar për një pozicion politik që unë nuk e kam bajtur asnjëherë
dhe për një projekt që unë nuk e kam mbështetur në asnjë rrethon. Për çështjen e shkëmbimit të territorëve. Për të shkëmbimit të territorëve dhe dua të sqaroj diçka. Është dhe kjo tregon se sa e brisht, sa i brisht është opinioni publik në Shqipëri e në Kosovë dhe sa të ekspozuar jemi bërë ndaj propagandës politike. Unë nuk jam as pjesë e ekipit negociator të Kosovës, nuk jam asnjë nënshkrues i mundshëm i marrëveshjes midis Kosovës dhe Serbisë dhe nuk jam as deputet i kuvendit Kosovës që në fund duhet të voton për ratifikimin e një marrëveshje ndërkombëtare. Po, megjithatë roli i ministrit të jashtëm Shqipërisë nuk është i vogël dhe ka pasur komente që largimi i Bushatit është bërë për arsyeën e vetme se refuzonte të mbështeste këtë projekt, madje ishte folur publikisht kundër kësaj. Këto komente kanë ardhur prej mendjeve të ngushta politike. Megjithatë, komenti logjik shumë është se realist Bushati deshta, ka refuzuar. Deshta sqaroi diçka. E para, deshta tregoi që qoftë nga pikpamja politike, unë asnjëherë nuk kam deklaruar bile në të njëjtën intervistë, e cila është cituar në dekretin e presidentit, unë e kam konfirmuar pikrisht atë që thot presidenti. Dhe nga pikpamja juridike, unë për atë marrëveshje nuk kam asnjë rol. Kështu që ai është një projekt me të cilin unë jam asociuar në mënyrë tendencioze, në mënyrë që të njolloset personaliteti jam me çdo kush në rrethona të veçanta. Por dua të them diçka. Që unë në çfarë do rrethone me presidentin e Republikës Shqipërisë, nuk do të polemizoj publikisht dhe do ta shprehe vetë se konsideratën maksimale për të. Çfarë do të them do shprehen konsideratën maksimale? Ai është presidenti i Republikës Shqipërisë, përfaqësuesi i unitetit kombëtar, si ushtruesi i detyrës ministrit të jashtëm, ju padyshim duhet ta respektoni deri në një dhe jeni detyruar ta bëni këtë. Ju duhet të kushtet tuta. Ka edhe të tjerë që janë të obliguar të qëndrojnë në kuvend dhe të respektojnë institucionet sepse ua kërkon kushtetuta, por prioritizojnë interesat e veçanta mbi rregullin institucional. Për presidentin e Republikës Shqipërisë, unë do të shpreh konsideratën e plot dhe komunikimin, dhe çfarë do vrejtje ndaj tij, unë do ta artikuloj nëpërmes kanaleve institucionale dhe asese në asnjë rrethon nëpërmes komenteve të pakontrolluara publike. Sot ai po ndërkohë në si ushtruesi i detyrës ministrit të jashtëm, ju jeni detyruar të bashkëpunoni me presidentin e Republikës, i cili ka një rol diplomaci të përcaktuar nga kushtetuta e Shqipërisë. A keni ju kontakte me presidentin? Shembullin e fundit të bashkëpunimit të suksesshëm e kemi pasur sot, me çrast kemi emëruar ambasadorin e ri të Republikës së Shqipërisë në Spanjë. Në Spanjë. Dhe po ashtu dhe komunikimi institucional. Se shembulli i suksesshëm është fakti që ju propozoni një gjë dhe presidenti e firmos. Ky ishte shembulli më i fundit. A keni ju kontakte direkte me mjë? Unë e ushtroj detyrën e ministrit të jashtëm për një pjesë të konsiderueshme të vendimeve. E kam të deleguar në shkrimin për pjesët që lidhen kryesisht me komunikimin e presidentit. Kryeministri i Republikës së Shqipërisë, Zoti Rama, një herë është dekretuar dhe si ministri jashtëm. Edhe sikur ministri i jashtëm e mbulon pjesën e komunikimit me presidencën. A e mbulon ai po ju vet personalisht e keni takuar me atën? Para se ta marr detyrën. Dhe ç'mendim keni? Sikur ministër në detyrë, sepse si zaventë ministër kam qenë shpesh herë në pritje të presidencës si përfaqësuesi ministri i. Personalisht nuk jeni ulur, s'keni biseduar me të? Më ai keni kërkuar takim presidentit. Pse nuk i kërkoni ju takim presidentit të Republikës? Pse nuk e takoni? Më ka rastisur të atakoj presidentin dy herë, po? Mos them shpesh herë, mos të egzageroj, sa kam qenë në kapacitetin e zëvendës ministrit. Po tani si ministër? Prej që ka marrë detyrën sikur ushtrues pra që për janarit të këtij ministrit, nuk e kam takuar drejt për drejt. Por, nuk keni takuar ende me të? Jo. Ndërkohë që po i futem disa çështjeve që lidhen me punën në Ministrinë e Jashtme, kam lexuar sot një lajm, nuk e di sa i vërtetë është, sepse më duk pak i vështirë, që Ministria e Jashtme e Shqipërisë do të dërgojë diplomat nga shqiptarët e Kosovës dhe në ato vende që nuk e kanë njohur Kosovën. Tash dua të them diçka dhe do ta them fare drejt për drejt. Raporti pozicioni i qeverisë shqiptare në raport me dialogun për normalizim marrëdhënësh midis Republikës së Kosovës dhe Serbisë është i themeluar mbi tre parime kryesore. Do të pyes pjesën e dytë vetëm për këtë çështje, po. Por jo, dua të them diçka, që për një varg çështjesh që ne akuzohemi se qëndrojmë para tyre, janë ekskluzivisht me qenë se peshmangi shpjegimin e tre parimeve, me qenë se është e paraparë për më vonë. Por janë çështje të Republikës së Kosovës. Pozicionet e ty në programatike në raport me dialogun. Por, kjo është ka deshta të komunikoj hapur. Do qoni apo jo shqiptarët Kosovës në përvajsin diplomatike shqiptare
proceset politike janë më komplekse, janë më komplekse se sa insistimi juaj për një përgjigje të prerë. Dhe ma letë, më lejo ta shpjegoj këtë çështje. Për neve është totalisht e papranueshme fushata e Serbisë për tërheqjen e njohjeve të Republikës së Kosovës dhe Republika e Shqipërisë do të ngrit një task force të veçantë për të adresuar këtë problem dhe në asnjë rrethon nuk përjashton edhe marrjen e masave tjera diplomatike në shërbim të fuqizimit të subjektivitetit ndërkombëtar të Republikës një, së Kosovës. Edhe një detyrim i diplomacisë së Republikës së Shqipërisë, ka qenë detyrim, që ka lindur që në momentin e hapjes së Shqipërisë e në vazhdim dhe nuk dua të them që ka lindur që prej vitit 1912 kur Kosova ka mbetur jashtë territorit shqiptar. Aq më shumë pas 2008-s. Shumë çështje janë detyrime kombëtare, por si janë përkthyer në veprime institucionale. Unë mbaj e mban që un po jua bëj edhe një herë pyetjen se s'po marr përgjigje që do thotë që ju do dërgoni diplomatë, si ishte një informacioni sotëm, shqiptar të Kosovës, diplomat shqiptar të Kosovës në diplomacitë, në njësitë diplomatike, në përfaqësitë diplomatike të Shqipërisë në vende që nuk e njohin Kosovën? Informacioni që ju keni mund të jetë i saktë. Çto më thon, o është ose është? O, mund të jetë, mund të jetë dhe mund të mos jetë dhe të lutem e kuptoni drejt mesazhin tim. Do të marrim të gjitha masat për nëse fuqizim të subjektivitetit ndërkombëtar. Nëse informacion është i saktë. Mund, marrë pjesën mund. Këta diplomat do të jenë diplomat që do shërbejnë nën Ministrinë e Jashtme të Kosovës, apo do jenë diplomat që do t'i përkasin Ministrisë e Jashtme të Republikës Shqipërisë? Kërke insistimin tuaj për të marrur më shumë fjalë nga unë për këtë çështje, unë po parashtroj në një kontekst të përgjithshëm politik. E para, komunikoj ekskluzivisht për emisionin tuaj se Ministria për Evropën dhe punët e jashtë do të ngrit task force-ën për forcimin e pozicionit ndërkombëtar të Kosovës me diplomatët më të kualifikuar nga Kosova dhe nga Shqipëria. Do të merr që do të jem pjesë e Ministrisë së Jashtme shqiptare. Pikërisht. Në bashkëpunim ndër institucional kuptohet. Po. Tutje do të procedojmë shumë shpejt me marrëveshjen ndërministrore, e cila do të mbështetet në katër komponenta kryesore. Që janë? Komponenta e parë është diplomatike, që përfshin krijimin e fondit për blerjen dhe menaxhimin e ambasadave për përdorim të përbashkët. Pra do të kemi ambasadat përbashkëta në disa vende mes Shqipërisë dhe Kosovës, po thonë. Pikërisht, do të krijohet fondi për këtë. Godina përbashkët. Unë thash ambasada për përdorim të përbashkët. Po. Nuk thash se do të kemi një shkrirje të subjektivitetit ndërkombëtar. Pra do keni vetëm godina që do të shëroni. Pikërisht. E dyta, po diplomatët e njerëzve të tjetër mund të kryejnë funksione në shërbim? Sikur ta ndëgjoni elaborimin tim deri në fund, do ta merrni përgjigjen. Elementi i dytë do të jetë konsullor. Po, do të vazhdojmë me hapjen e konsullatave të përbashkëta sipas modelit që kemi në Bari, në Milano, në Myne dhe në Kopenhagen. Në planifikojmë hapjen e menjëhershme edhe të tre konsullatave të përbashkëta shumë shpejt. Elementi i tretë i kësaj marrëveshje do të jetë profesional, që përfshin mundësitë e këmbimit të stafit profesional, qoftë në ministri, qoftë në shërbim diplomatik, dhe i fundit do të jetë kulturor, që ne do të krijojmë një kalendar të përbashkët kulturor për promovimin e identitetit kombëtar të bazuar në Ministrinë e Jashtme, të artikuluar nga Ministria e Punëve të Jashtme të Kosovës dhe nga Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme të Shqipërisë. Zotë Sarë, ju bëj një pyetje me që jam brenda kësaj të diplomatëve shqiptar të Kosovës që mund të përfshihen Ministrinë e Jashtme shqiptare. Ju dhe Ministria Shahini e Arsimit jeni dy shqiptar të Kosovës të përfshihen qeverisë shqiptare. Është rast i parë ndoshta që nga vitet 20, po dhe në vitet 20 nuk ka qenë të njëjtat rrethana sepse ishin deputet parlamentit shqiptar ata që janë zgjedhur në atë kohë. A ka pasur paragjykim për këtë fakt? Vetëm dua përgjigje të vërtet, mos më përgjigjesh me shabllon këtu. Jo, jo, nuk po përgjigjem, nuk po përgjigjem me shabllon, por në fakt nuk jemi vetëm unë dhe ministra Shahini, po. Nga që kemi qenë një gamë më e gjerë personash që jemi inkuadruar në qeverinë e kryeministrit Rama. Qasë si ministra? Fillimisht kemi ardhur sikur zaventës ministra dhe është interesante diçka që sulmet ndaj nesh janë përcaktuar nga relacionit që kemi pasur me pushtetin. Kur kemi ardhur fillimisht, po? Komentet e përgjithshme kanë qenë në suaza të një cinizmi përbozës. Kanë thënë se neve cinizëm?
Neve nuk na pyet për fajt për fakt në origjinën suaj. Lëni këta se këta nuk i pyet askush. Kur avancum në detyra dhe u forcum në pozicionet institucionale, ky cinizëm për bozës u shëndrua në një ironi nënvlerësuese. Po. Që këta janë njerëz nuk i plotësojnë kriteret e mjaftueshme personale dhe nuk kanë kontribut të bollshëm për të qenë në detyrat ku janë. Kjo ka qenë një prej kritikave që është drejtuar ndaj nesh. Kur u forcuam tutje, në fakt, kjo ironi nënvlerësuese u shëndrua në një agresion politik. Dhe me këtë dua të them diçka. A ka pasur agresion politik dhe brenda PS-s për ju? Pikre, jo, por unë nuk e di. Por as nuk jam marrur me atë, sepse unë nuk konstatova burimet e agresionit, por e konstatova faktin. Sipas dhënave tona, agresioni më i madh ka qenë brenda Partisë Socialiste dhe jo nga opozita. Por dhënat tuaja janë dhënat tuaja dhe mund të akon të qasë në kuadrë të parametrave institucional. Por pse e thash këtë evoluim të kritikave ndaj nesh? Sepse me këtë dua të them që nuk ka pasur një përçmim të neve, sepse jemi nga Kosova. Në fakt, nuk kemi pasur problem me një paragjykim politik për kulturën tonë, por kemi pasur një politizim të prapavis tonë kulturore, me qenëse për shkaqe të konkurencës politike, mes tjera është përdorur dhe ky argument. Që të regon, shkurt pamësinë atyre që e përdorin si argument. Që nuk duhet për... Dhe unë, absolutisht, jam te përkrenar që jam nga Kosova dhe unë jam shqiptar që devotshëm i shërbej shtetit të Shqipërisë. Edhe, pa dyshim, Zotë Cakaj, edhe pse nuk jeni përzjedhur si përfaqësues i Kosovës, jeni përzjedhur si një person që mund të bëjë detyrën e zëvës ministrit apo ministrit në detyrë të jashtëm Shqipërisë. Pra nuk jeni përzjedhur si se jeni nga Kosova. Pikrisht, sepse unë kam qenë pjesë e kabinetit. Ndërkohë, kam dy probleme që lidhen me politikën e jashtme. E parë është hapja negociatave, e dytë është votimi i Hollandës. Parlamenti i Hollandës ka votuar me 2/3 e votave për t'i propozuar qeverisë dhe në pas Komisionit Evropian heqjen e vizave për shqiptarët, mbas një sër probleme që Hollanda ka pasur. E para, ne e dim tani se s'dua të zgjatem me këtë, që nuk do jetë shumë e thjeshtë, pra kjo është e vështirë të ndodhë, sepse dhe qeveria e Hollandës nuk është dakord dhe Komisioni Evropian nuk është dakord. Por fakti që një prej vendeve më të rëndësishme të Bashkimit Evropian voton, pra ndërmer një votim tillë, tregon që Shqipëria ka probleme serioze në raport me partnerët e saj. Ky është votimi, 105 vota nga 140 të vlefshme të parlamentit të Hollandës. Çfarë ka ndodhur në Hollandë? E ju prekët dy çështje kruciale në një koment. Procesin e integrimit dhe mundësinë e hapjes së negociatave dhe vendimin e fundit të parlamentit, hollandez për tërheqjen e vizave për shtetasit shqiptar. Ky vendim duhet të interpretohet nga këndvështrimi politik para së gjithash. Zgjedhjet e fundit të vendit dhe rajonale në Holland kanë prodhuar një rritje të populizmit, nacionalizmit përjashtues dhe politikave konservative në përgjithësi. Dhe kjo po ashtu manifestohet edhe në këtë në numrat që po ishin. Po pse ndaj nesh sot? Po tash pse nuk zgjodhën Bosnjën Hercegovinën? Pse nuk zgjodhën Serbinë me të cilën kanë pasur një problem shumë të madh dhe ju e dini që vjen që nga Srebrenica? Pse nuk zgjodhën Malezi? Pse nuk zgjodhën Maqedoninë? Po zgjodhën Shqipërinë? Kjo është një spektër i diskutimit të evrigjë. Dua të them pikërisht që ka një rritje të populizmit, euroskepticizmit dhe politikave përjashtuese anti-imigracion në përgjithësi në Holandë. Për mbi këtë, ne jemi edhe në një moment elektoral po? Që karakterizon aktualisht Evropën dhe po ashtu, kjo vendimarrje lidhe drejt për drejt me një kampanjë elektorale që është duke u zhvilluar. Po pse se bën për Bosnjën, pse e bën për Shqipërinë, pse fusin dorën në vazo dhe kapin Shqipërinë dhe nuk kanë vende me cilat kanë qenë, ju e dini jo në Hollandës për rrugën integruese të Serbisë. Pse mos zgjidhin Serbin, po zgjidhin Shqipërinë? A mund ta... Jo, patjetër, po ju pyes pse Shqipërinë? E para pra është një moment elektoral i dyfisht. Në Holandë rritja e populizmit dhe atraksioni i populizmit në nivel evropian në përgjithësi. E dyta, ky vendim, po, absolutisht nuk pasqyron të vërtetën për Shqipërinë. Pse? Dhe kët nuk e them unë, kët e thot ministri i çështjeve të sigurisë dhe drejtësisë të Holandës pikërisht në seancën kur është mbajtur votimi për këtë çështje. Sepse janë 5 kriteret teknike po, për vizat. Për tërheqjen e vizave për një shtet. Po. Që është rritja e qëndrueshme e imigracionit të parregullt. Që do të thotë për mbi 50%. Po. Që në rastin e Shqipërisë është kriter që nuk përmbushet. Nuk përmbushet. Që është kriteri i dytë
është rritja e qëndrueshme, sërish mbi 50% e kërkesave për azil, që në rastin e Shqipërisë nuk përmbushen. Është kriteri i tretë, është përbërja e një rreziku substancial për sigurinë kombëtare ose publike të vendeve anëtare, që për Shqipërinë nuk përmbushet. Kriteri i katërt është prapa kthimi në bashkëpunimin për çështje të kthimit, po? Që po ashtu në rastin e Shqipërisë nuk përmbushet. Dhe pesta është prapa kthimi në përmbushjen e kritereve të nevojshme për liberalizimin e vizave, të, që është diçka që verifikohet nga Komisioni Evropian, i cili në dhjetor të vitit 2018 ka konstatuar se Shqipëria përmbush të gjitha kushtet teknike. Dhe kjo tregon që ne kemi një shpërputhje midis objektivitetit teknik dhe fushatave politike elektorale. Nga zëdhënësia e Komisionit Evropian që Shqipëria nuk ka shkelur kushtet që lidhen me lëvizjen e lirë qytetarëve. Por votimi më shumë sa thjesht për kushtet teknike ka qenë një votim, edhe pse ju e quni politik dhe unë e quaj politik, për kriminalitetin shqiptar, për pavullnetin e shtetit shqiptar për të luftuar këtë kriminalitet, për bandat që kontrollojnë trafikun në Hollandë dhe që shtrihen sot nga Elbasani në Tiranë dhe në Shkodër. Pjesa më e madhe të cilave janë verifikuar këtu nga hetues holandez që bredhin duke u nderuar nga policia, dhe këto probleme janë probleme që duhet të adresojë shteti shqiptar, që ka treguar mungesë vullneti për të luftuar krimin e organizuar, i cili shtrihet nga këtu në Hollandë, se krimi i organizuar s'ka nacionalitet. E para, pikrisht, dhe unë asnjëherë nuk do të toleroj që përbrendësimin e perceptimit negativ për shqiptarët, sepse kriminaliteti nuk është i brendashkruar në strukturën tonë etnike. Nuk ekziston një gjë e tillë sikur krimi etnik shqiptar. Mfal, mesazhi nuk është për shqiptarët, zoti Cakaj, është për qeverinë shqiptare. Absolutisht, janë njëjta gjë. Ta bëjmë një dallim. Jo, s'kanë ka... njëjta gjë. Jo. Se kam dëgjuar këtë çështjen e etnicitetit. Un... nuk ka thënë njerëj që shqiptarët janë kriminalë. Unë kuptoj këtë dallim, unë kuptoj këtë dallim. Ka thënë që qeveria shqiptare nuk bashkëpunon për ata kriminal. Ndoshta Holanda ka më shumë kriminal se ne, ndoshta Bosnia ka më shumë kriminal se ne, po sipas Holandës, dhe këtë po e citoj, sipas Holandës, këto vende bashkëpunojnë sipas zëdhënësit të policisë holandeze. Kam pasur korrespondentin këtu që e citon. Vendet e tjera kanë bashkëpunuar me ne, Shqipëria nuk bashkëpunon për ndalimin e kriminalëve. Kjo absolutisht kjo nuk është e vërtetë, sepse kët nuk e thot Komisioni dhe kët nuk e thonë sot autoritetet holandeze. Po them policia holandeze. Jo, janë të ndërlidhura, meqense të dhënat e performancës së Shqipërisë, edhe në bashkëpunim ndërkufitar, edhe ndërshtetror, po ashtu manifestohen në raportin e progresit. Dhe çështja është kaq e thjeshtë. E para, shtetasit shqiptar që veprojnë nëpër zona të ndryshme nëpër botë, ata janë pjesë e rrjeteve ndërkombëtare të kriminalitetit. Patjetër. Shqipëria ka rritur bashkëpunimin me Holandën dhe kjo është konfirmuar. Ku ka rritur? Kjo është konfirmuar në numrin e marrëveshjeve që Ministria e Brendshme dhe Ministria e Drejtësisë kanë nënshkruar me homologët e tyre. Nënshkruajmë, po si zbatojmë zotë Cakaj. Dhe po ashtu. Nënshkruajmë në letra, nënshkruajmë. Jo, jo. Aksion nuk ndërmarrim. Jo, pikrisht, sepse ka edhe aksion dhe tash dua të them diçka. E pyeta zëvendës ministrin të tregoj një kriminal shqiptar që është ekstraduar në Hollandë. Unë nuk jam këtu për ta bërë interpretin e zëvendës ministrës, por jam këtu për të komunikuar një fakt zyrtar, të them prej autoriteteve kompetente. Por nga ana tjetër unë besoj që qeveria shqiptare duhet të bëjë më mirë çoj përgjegjësinë e saj para se të akuzojë Hollandën për vendim politik. Këtu nuk... më mirë ta shohim nga vetja përpara se ta akuzojmë vetë. Unë e kuptoj, domethënë intensitetin e intervistës dhe shpesh herë pamundësinë time që të artikuloj çdo qëndrim të nevojshëm. Por dua të them këtë. E para, këtu nuk ka, nuk kemi të bëjmë me një front të hapur politik me Holandën. Bashkëpunimi ynë strategjik e politik me Holandën, jo vetëm që është duke u rritur, por edhe duhet të intensifikohet pikrisht në këtë fakt, në këtë fazë. Në këtë fush. Ne kemi marrur të gjitha masat e nevojshme, me njëherë, për mbledhjen e të gjitha dhënave dhe komunikimin e të gjitha informacioneve për të rritur vetëdijen tek deputetët në parlamentin holandez, për situatën objektive në Shqipëri. E dyta, nuk është thjesht çështje e akuzave politike për Holandën. Shqipëria ka shumë probleme dhe situata në Shqipëri nuk është ideale. Por kur diskutojmë për meritat e Shqipërisë, për hapjen e negociatave, duhet konstatojmë një fakt thjesht, që Shqipëria ka bërë më shumë se secili vend tjetër në rajon për hapjen e negociatave një dhe dy. Këtë nuk e konfirmon qeveria shqiptare. Është raporti i progresit i Komisionit Evropian i vitit kaluar që rekomandon hapjen e pakurzuar të negociatave për Shqipërinë. Jo dy herë, do ta për herën e dytë do ta rekomandon në maj, jo më ka rekomanduar që edhe një herë. Meqense ne kemi bërë dorëzimin e kontributit ton me të gjitha dhënat për performancën e Shqipërisë në pesë prioritetet kyçe dhe bazuar në figurat që kemi dorëzuar, jemi optimist se rekomandimi për Shqipërinë do të jetë pozitiv. A të bëj një pyetje jo burokratike, zoti Cakaj?
A njini në i vënd tjetër ju në Balkan, vënd aspirant, i cili mbas 30 vjetësh të hapjes këti vëndi, pra të rënjës komunizmit, nuk bën akoma do të zgjedhjet pranushme nga gjitha palët? A unë mund t'ju bëj edhe shumë pyetje të natyrave të tjera? Jo, po të bëj një pyetje. Jo, sepse vendosur në vendin e një deputeti holandez, një vend i cili mas 30 vjetësh ka bërë vetëm 2 herë zgjedhjet pranushme. Në 99% të rasteve të tjera, o njëra palë, o palë atjes pranë zgjedhjes. Për kontestimin... Kishim Maqedoninë ndje, as kur së ndje. Kemi Kosovën bën zgjedhje model, kemi Malezi që bën zgjedhje model. A je i sigurt? Kemi Serbin, që kanë problemet me zgjedhjet, që nuk njohin zgjedhjet. Dua të them diçka tjetër. Dua të them diçka tjetër. Polarizimi i skenave politike, i cili është përshkallëzuar edhe në bojkot të parlamenteve, është një prirje që po karakterizon rajonin në përgjithësi. E para. E dyta. Shqipëria, sipas gjitha vlerësimeve ndërkombëtare, zgjedhjet e fundit i ka pasur zgjedhjet më të mira të mbajtura ndonjëherë. Jo zgjedhjet e para, po si janë, jo nuk po i hy kësaj. Janë zgjedhjet e para, jo i konteston, por ka qenë pjesë e qeverisë dhe i ka marrur të gjitha garancat institucionale. Tani nuk do të hyj këtë debat, un po them mjafton, jo, për këtë debat është esencial, jo, për të zgjuar këtë debat dhe pastaj do të hyjm çështjes zgjedhjes votave, blerjes votave, përgjimeve. S'dua të hyj këtë debat. Prandaj po qendroj po pyes. Un po diçka tjetër. Një vend normal pranon zgjedhjet. Pikërisht. Për shkak të nevojës për të krijuar një konsenzus të përgjithshëm shoqëror dhe një pranim universal të rezultateve elektorale, ne kemi pasur një qeveri teknike për të garantuar korrekcin e procesit përgjithsisht. Te pyetja ime është për motive politike, për motive politike. Se një njeri në Holland, në Gjermani, motive, në Francë, për motive në Spanj, politike, do votoj për Shqipërinë ku shqiptarët vetë nuk gjejnë konsensus për zgjedhjet. Por për kët un konfirmoj një të vërtetë të padiskutueshme, që Shqipëria ka nevojë për dy dialogje. Për dialogun e jashtëm dhe për dialogun e brendshëm. Për të bindur vendet anëtare se ne kemi bërë progresin e mjaftueshëm për hapjen e negociatave dhe dialogun e brendshëm për të përçuar një mesazh unik se në çështje të interesit kombëtar. Kjo do ishte ideale. Në çështje të interesit kombëtar ne nuk reagojmë sikur shumë partive, po sikur komb i unifikuar. Kjo... Dhe kushdo që bën në këtë test, nuk është problemi qeverisë, është problemi aktorëve, ishte... të cilët dëshpërimisht nga rezultatet inferiore elektorale kanë zgjedhur edhe sabotimin institucional ideale, në përgjithësi. Po duket e vështirë. Po, kam dhe një pyetje. A do ta marrë Shqipëria hapjen e negociatave në qershor? Dhe jo, më njëherë mbas spotit publicitar. I më rikthyer sërish transmetim të drejtë për drejtë në këtë intervistë me Genti Carin, ushtruesin e detyrës ministrit i jashtëm në Republikën e Shqipërisë, kemi mbetur tek çështja e negociatave, hapen apo jo negociatat? Në... Doa të ndërlidhe me diçka që ishim duke diskutuar para prakesht, të bëj një ndërlidhje me disa asaj që ka ndodhur në parlamentin holandez dhe mundësis që ajo të ndikon vendimin për hapjen e negociatave. Për te asaj, e lëm njëra të, do hapesh i negociatat, po mos ishe votimi holandez? Qështja është që vendimi i holandez nuk mund... I ka përkeqësuar shumë situatën për dëshim. Nuk mund të kuptohet jashtë trendeve të përgjithshme politike që do të pasojnë. E faktori par është mbyllja e procesit elektoral në Evropë dhe faktori i dytë është publikimi i raportit të komisionit. Kur që do të publikohet raporti? Në fund të muajit maj. Po. Dhe 23 qershor do të jetë zhvillimeve dhe pas këtyre dy zhvillimeve ne do të kemi një momentum tërësisht të ri politik. Unë dua të theksoj diçka. Procesi i hapjes së negociatave për antarësim mvaret nga dy segmente. Segmenti i parë është shkalla e reformave në Shqipëri. Aktualisht, dhe më lejoni të t'ju informoj diskutoj me ju, po dhe ta informoj publikun, se Shqipëria është duke punuar në tre fusha paralele. Që janë? E para është procesi i screening, që është një proces që në fakt e bëjnë vetëm shtetet që janë aktualisht në negociem, por në mënyrë krejtësisht atipike është aplikuar në rastin e Shqipërisë dhe tashmë Maqedonisë së Veriut, që është procesi i shqyrtimit të përputhshmërisë midis legjislacionit vendor dhe legjislacionit evropian. Kjo është një segment teknik, por me pasoja politike. I dyti, po. Nga që dëshmëm për nivelin e pregatitjes së Shqipërisë për të negociuar kapitujt e veçantë. Aspekti i dytë është përmbushja e kushteve të paraqitura në konkluzionet e këshillit, që variojnë nga thellimi rezultateve në procesin e vettingut deri tek kompletimi i reformës elektorale, dhe treta është fushata intenzive politike, dialogu politik me vendet anëtare. Në hapen apo jo negociatat nga informatat që keni ju? Vetëm pak, po sepse nuk
ekzistojnë informacione të kësaj natyres, për kunder obsesionit gazetares, për të parashikuar zhvillimet politike. Shiko, se zdesha të juja kësaj. E para njerë unë e di që janë hapur negociatet, se kryeministri tha që vitin tjetër hapen automatikisht. Ne ka thëmë para një viti. Jo, ndëgjëm. Jo, jo, këtë ju a gjejt tani. Vetëm një sekund. Ju a gjejt tani dhe ju themë që në vitin e kaluar, kryeministri ka thënë që negociatet u hapen, por do hapen vitin tjetër, pra vendimi u morë do hapen vitin tjetër. Tani në rezulton që nuk që nga në hapur, po vendimi do meret prapë. Zoti Fevziu, nëse ka mundësi që të shpallos të vërtetën time, për ndryshë unë do të bëhem gazetar, të bëj pytje jure, me qenë se i disponin... Me qenë se i disponin një gjitha të vërtetat. Qështja është kështu? Kjo është segmenti i parë. Tre shtyllat e angazhimit të Shqipërisë. Ne presim që kjo angazhim të kurorzohet me publikimin e raportit të komisionit, i cili pritet të rekomandon hapjen e pakurzuar të negociatave për antarësim. Atëre, cilat vënde janë kundër? Segmenti i dytë, dhe kjo është çështja tjetër që duhet të kemi parasysh, është që procesi hapjes e negociatave nuk është një proces i një ansh, është një proces i dy ansh, varet nga reforma në Shqipëri, dhe veçanërisht nga momenti i reformave në Bashkimin Evropian. Aktualisht, cilat vënde kanë aktualisht, probleme? Aktualisht, Bashkimi Evropian po kalon në një fazë ridimensionimi e ripërkufizimi politik e institucional të trefisht. Nga menaxhimi integritetit ti institucional e territorial me Brexitin, nga reformat e eurozonës dhe menaxhimi i kontributeve të brendshme, rregullimet e tyre institucionale, dhe kohezioni social e politik që varion nga rritja populizmit deri tek divergjencat në politikat në raport me emigracionin. Dhe këto tregojnë, që klima saj për këtë procesit të zgjerimit nuk është klima më e favorshme e mundshme për hapjen e negociatave. Kjo është gjithë dhe kush janë vëndet që janë skeptike në Shqipërisë dhe për cilat arsye? Unë nuk flas për vëndet të veçanta dhe po ashtu nuk flas për skepticizm në raport me Shqipërinë. Ka skepticizm në raport me procesin e zgjerimit. Këtë e di, po natyrisht, për shkak se pozicioni përka një dallim substancial. Po, në qoftë se Maqedonia kalon, zotit Cakaj, atëre ky skepticizëm funksionon vetëm për shqiptarët? Ajo është një çështje krejtësisht tjetër, por kjo është një hipotezë të cilën unë e dëgjoj në mënyrë të ngritur në opinion, por nëse ndodh. Meqense ndodh. Ju referohet, por nëse ndodh. Nëse ndodh, atëherë përgjegjësimi ne. Nëse ndodh, do të kemi procesi zgjerimit. Nëse ndodh, do të kemi një motiv shtesë për një intervistë tjetër, unë do të komunikoj zhvillimet. Ajo vetëm një informacion tjetër që un kam, t'ju bëj këtë pyetje pastaj sepse kjo është. A është vërtet që vendet anëtare të Bashkimit, fal Komisioni Evropian, po shë mundësin që raportin mos ta që vendimin mos ta marrin fund qershorit, po ta shtypën vjesht? Kjo është një pyetje që duhet t'ia bëni komisionit. Ju keni informacion për këtë gjë? Nuk marr përgjegjësinë si për pas të komunikuar veprimet e tyre brendshme. Fjalëve që na vijnë nga Brukseli, nga burimet tona në Bruksel, thonë që po diskutohet mundësia që ky vendim të jepet në tetor, në dorë ose mbas e fillim dhjetorit. Zoti Fevziu, kjo është një skenar krejtësisht tjetër dhe po ashtu varet nga dinamikat e brendshme që karakterizojnë Bashkimin Evropian. Unë këtë doja të thëja, që këtu ka një dimenzion politik që karakterizon aktualisht Bashkimin Evropian, i cili natyrisht që mund të ndikoj vendimin për hapjen e negociatave. Por si qeveri, po, ne marrim përgjegjësinë për komunikimin e komisionit, që është konstatimi final për përmbushjen e kriterieve teknike të nevojshme për hapjen e negociatave. Por insistoj edhe një herë, në qoftë se ne nuk mund marrim përgjegjësinë. Maqedonia kalon dhe ne skalojmë, atëherë përgjegjësia është e jona. Tash, nëse ne ngelemi Maqedoninë, mund ta trajtoni si çështje të zgjerimit. Por edhe vitin e kaluar kemi mbetur me Maqedoninë, po, dhe këtë vit do ta shohim. Askush nuk e ka trajtuar sikur till, sepse ekziston jo, një prirje. Vitin e kaluar na thanë që kaluam. Interesa krejtësisht të ngushtë. S'do bëjmë vështirësi. Të lutem vetëm një sekond pa presion dhe ta sqaroj çdo gjë. Vendimi i vitit kaluar tash ta interpretoj sepse kam qenë pjesë e procesit. Çështja është që ne nuk mund të marrim përgjegjësinë për dinamikat politike që karakterizojnë vendet anëtare. Por ka një dallim substancial midis skepticizmit për progresin e Shqipërisë dhe skepticizmin në raport me procesin e zgjerimit në përgjithësi. Këtë e lem. Kjo është tepër e rëndësishme, por nuk mund ta lem sepse jo, do ta shohim pas kur merret vendimi midis nesh dhe Maqedonisë. Ka rol esencial në mënyrën se si vlerësohet progresi i Shqipërisë. Disa pyetje që janë kryesisht utilitare, duhet më jepni përgjigje. A do përmirësohet diçka në shërbimin konsullor? Kam me 10 mesazhe që vijnë nga emigrant, të cilët sipas të dhënave tyre nuk duat i paraqyjoj, por dhe nuk duat i marr për kapitale, pretendojnë që në ambasada nuk kanë shërbimin e duhur. Un tash nuk mund
flas me përgjegjësi për secilin informacion që ju dhe unë prandaj thashë mund t'i marrë për kapitale, por nuk dua por unë në mos të madhe jam i prirur të justifikoj vërejtjet e tyre. Dhe jam çfarë mund bëhet? Dhe tash lutem sepse kaluam prej negociatave te çështjet konsulore dhe krijohet përshtypja që nuk jam konsistent në diskurs. Nuk mund të rri më gjatë negociatat sepse e lam testin midis nesh dhe Maqedonisë. E kam parasysh, por deshta them që edhe në strategjinë e zgjerimit, edhe në raportet e komisionit, edhe në procesin e screening, ne jemi në një rrugëtim të përbashkët. Dhe ju kam borxh vetëm edhe diçka. Vitin e kaluar, kur kemi thënë, është sikur të hapen negociatat me procesin e screening, kemi thënë po një të vërtetë të madhe. Jo, sepse nuk screening është sikur të hapen. Sepse screening është thënë që negociatat janë hapur, ma gjeni pak deklaratën e Ramës vjet. Dhe nëse i japim, vetëm një sekondë. Por do hapen vitin tjetër. Nëse i japim negociatat këtë vit, në, nga pikpamja teknike, do të jemi saktësisht në stadin. Ma gjeni pak deklaratën e Ramës. Por është e parancishme ajo sepse un po them diçka tjetër. Do të jemi saktësisht në stadin sikur negociatat të ishin hapur vitin e kaluar. Dhe kjo është një e vërtetë që nuk mund ta tjetërsoj asnjë propagandë jo, politike. Jo, këtë nuk mund të themi sikur të ishin hapur. Saj për po sepse procesi teknik është i tillë, ne aktualisht jemi në fazën teknike që ju takon. Po skarënci është vendeve që, janë në negocime sipër. Sikur të hapet janë dy gjëra ndryshme, sikur hallat kisha ashtu do ishte gjaj thon. Por jo tash pe banalizoni po jo, ideën. Jo, nuk do ta banalizoj, po nuk, sepse po nxjerrni jashtë kontekstit. Un po flas se ne vitin e kaluar kemi marrur një proces teknik që ju takon shteteve që janë në negocime sipër. Kur është diskutuar hapja negociatave, është thënë, na është thënë net paktën, nga qeveria shqiptare, që negociatat do hapen vitin e ardhshëm për Shqipërinë, dhe kjo është automatike. Në fakt rezulton që nuk është automatike. Është data është tentative bazuar në progresin e Shqipërisë. Po, sepse ky është një proces, nuk është automatike. Meritash të Shqipërisë dhe pasqyrë e konteksteve politike që karakterizojnë Bashkimin Evropian. Sa i përket shërbimeve konsulore, nëse më lejohet, vetëm një minutë them diçka tjetër. Aktualisht, Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme ka tre prioritete madhore politike. Që janë? Përveç anash, sepse për rajonin besoj të diskutojmë më vonë, konsolidimin e pozicionit në rajon, e kemi hapjen e negociatave, pra angazhimin në procesin e integrimit evropian, kryesimin e OSBE-s vitin e ardhshëm, dhe po ashtu marrjen e ulësës si antar jo permanent në Këshillin e Sigurimit në vitin 2022, por procesi do të përfundon në vitin 2021. Në këto objektiva është duke u punuar në mënyrë intenzive. Ndërkat, sa i përket shërbimeve konsulore, po ekziston edhe një fokus i imi në reformimin e administratës dhe gjenerimin e produkteve sa më cilësore që ofron ministria jonë. Dhe gabimisht është interpretuar në media se unë jam i fokusuar në çështje administrative dhe kam harruar diplomacin. Është çështje e një performancë time të shumë anshme dhe shumë dimensionale për të performuar në dy segmentet. Sa i përket shërbimeve konsulore, unë po përmend tre masa që do të merren shumë shpejt. Po, këtë më thuaj që të jenë më konkrete. E para, shumë shpejt, do të bëjmë lancimin e një aplikacioni mobil që quhet Ambasada Ime, që do të përmban të gjithë informacionin e ambasadave për qytetarë shqiptar kudo në botë. Dhe varësisht nga pozicioni gjeografik, mund të hapet aplikacioni dhe të sigurohet informacioni se cila ambasadë e mbulon vendin për kac, në rastet e emergjencave, çfarë informacione do të ketë, nëse në vendin për kac hyhet me viza, pa viza, çfarë ndihmëse mund të ofrojnë ambasadat, gjithçka. Por ky është një revolucion. Meqense jo vetëm që digitalizon komunikimin hapësirën diplomatike të Shqipërisë, por edhe i afron qytetarët e thjeshtë në raport me negociatat. Tjetër. E kuptoj nevojën e juaj për të ndërprerë përgjigjet e mia, por kjo është një çështje tepër e rëndësishme. E dyta është që do të pasojmë me digitalizimin e shërbimeve konsulore të vulës apostile që mund t'i marrin online. Pikrisht, dhe po ashtu tashmë jemi duke punuar për procesin e viza për të shqyrtuar format e mundshme të vizave elektronike. Për shtetaset e huaj. Kjo është një proces në shqyrtim dhe në përpunim e sipër, grupet aktive grupet nuk ka i viza për momentin. Grupet punuese janë aktive në këtë drejtim dhe në fund është rritja e numrit të konsulatave tona nëpër botë që në këtë rast do t'i bëjmë me Kosovën. A do t'i bashkoni me Kosovën? Ndërkohë, një nga çështjet më diskutueshme ishte e konsujve të nderit. Çfarë ka ndodhur me çështjen e konsujve të nderit?
E kam këtu, po të duash kryeministrin çka thën vjet për çështjen e hapjes negociatave. Nëse keni dëshirë, ne kthehemi prapë te diskutimi i negociatave, jo, nëse lejon. Jo, mund t'ju avoj ju, nëse lejon hapësira, nëse lejon hapësira kohore. Unë e di çdo deklaratë kryeministrit. E vjoj tani tek çështja e konsulëve të nderit. Ka qenë një çështje mjaft e diskutueshme e konsulëve të nderit. E para, pajisja e dy shtetasve indian si konsul nderit të Shqipërisë, e njërit prej tyre si konsul nderi i Shqipërisë në Nigeri. Çfarë procesi ka qenë? A keni hetuar? Unë kam marrë masat e nevojshme dhe personin fjalë më nuk është konsul nderi i Shqipërisë. Ishte firmosur në shkelje të ligjit? Nuk më takon mua ta them këtë. Derisa e keni shkarkuar, domethënë që ka një problem. Unë kam marrë masat në reagim të një situate të veçantë. Po konsulët e tjerë të nderit që janë, keni dalë një konferencë shtypi për të deklaruar që ata kishin privilegje që nuk ju takonin, çdo më thënë? Deri tash, unë kam marrur tre masa administrative e organizative në ministri, dhe në fakt është vetëm fillimi, sepse jo vetëm që do të shtohen, por dhe do të thellohen. Masat e parë ka qenë shkarkimi i të emruarve jashtë sistemit në shërbimin ton diplomatik. Ne aktualisht kemi një shërbim diplomatik, i cili përbëhet në një të tretën e ti, prej të emruarve jashtë sistemit. Politik, po i quajmë. Dhe tash, politik ose familjar. Dhe ne jemi në proces, jo vetëm të rregullimit të këtyre probleme, po edhe të ndryshimit të ligjit, në mënyrë që ta depolitizojmë shërbimin diplomatik shqiptar. Ndërkohë, unë kam marrë një mesazh që thotë që nepotizmi është shumë i fortë ministrinë e jashtme, por nuk e vërtetoj dot në kohën që më ka ardhur mesazhi. Se duhet verifikoj emrat. Unë këtë kam thënë në konferencë vetë dhe nuk ka nevojë t'ua konfirmoj askush. Dhe unë jam duke u ballafaquar çdo ditë me të dhe do të ballafaqohem deri në ditën e fundit mandatit tim. Por nuk është një proces që mund ta rregulloj brenda natës. E para ishte reduktimi i njerëzve të dardhur jashtë sistemit. Pikërisht. Dhe favorizimi i diplomatëve të karrierës. Elementi i dytë ka qenë marrja e targave diplomatike, i privilegjeve diplomatike të konsulëve të nderit, që kanë gëzuar këtë privilegj në shpërputhje të plotë me ligjin. Absolutisht. Dhe jo vetëm se nuk ju takon në përputhje me ligjet në Shqipëri, por nuk ju takon asë bazuar në praktikat evropiane. Dhe ne, unë duat të sqarohem po ashtu para opinionit publik. Për? Me qenë se është kesh kuptuar pozicioni, gjoja se unë jam, kam sulmuar konsulit e nderit. E para, unë kam trajtuar ata në formën më ligjore të mundshme, po? Dhe po, një pjesë e tyre, kam pasur veprimet e tyre që kanë shtuar vëmendjen time për që pëngjet me targat diplomatike. Si bëhen konsulët e nderit? Por, në listën e konsulëve të nderit, se tash do t'u jap edhe një lajm ekskluziv. A jep një okay Shqipëria për konsulët e nderit? Tash do t'ja u jap edhe një lajm ekskluziv, me qenë se keni qenë të interesuar në ekskluzivitetet gjatë kësaj mbrëmje. Një pjesë e konsulëve të nderit nuk ju kanë përgjigjur thirrjes zyrtare të ministrisë për të dorëzuar targat. Targat diplomatike. Pikërisht, dhe për këtë unë sot kam mbajtur një mbledhje me ministrin e punëve të brendshme për të filluar procedurat operative për marrjen e tyre, dhe po ashtu, për shkak të mosbindjes në raport me urdhrat e ministrisë, jemi në shqyrtim të procedurave për tërheqjen e titujve përkatës. A janë keq përdorur targat diplomatike nga konsulët e nderit? Nga një pjesë e tyre. Janë keq përdorur? Por kjo nuk e cenon imazhin e konsulëve të nderit në Shqipëri në përgjithësi. Po një pjesë atyre, çfarë lloj keq përdorimi ka pasur? Nuk më takon mua të flas për këtë, un kam folur me veprimet e mia kriminale. Un kam folur me veprimet e mia institucionale. Dhe e treta ka qenë reforma e pasaportës diplomatike. Absolut. Çfarë thon reforma e pasaportës diplomatike? E standardeve të lëshimit të pasaportës diplomatike. Sa pasaporta diplomatike ka Shqipëria? Numri konsiderueshëm, dukshëm për mbi 4 shifror. Por nuk do të flas tash në terma konkret. Po, dhe kjo është situatë papranueshme, nga që jemi për para edhe vendeve më të fuqishme evropiane, dhe ne duhet ta konsolidojmë. Verifikova Britaninë e Madhe, kishte rreth 1000 ca pasaporta. Më verifikova vetëm kemi më shumë apo pak se Britania e Madhe. Tash, çështja është, po i kemi edhe pasaportat e shërbimit dhe do të rregullohen standardet e lëshimit edhe të pasaportave të shërbimit. Po. Ajo çka kemi pasur problem me pasaporta diplomatike ka qenë se një numër i konsiderueshëm i barcëve të pasaportave diplomatike i kanë pasur ato në shpërputhje me ligjin. Por ligji është tepër gjeneroz, nga që është produkt mes tjerash, sepse ekziston një konglomerat ligjesh që përcaktojnë këtë punë, i një VKM-je të vitit 97, që duhet të ndryshohet në mënyrë të menjëhershme. Po ndryshohen në qeverinë dorë keni. Por këtë proces kanë filluar dhe
presë nga ju të ma jepni mbështetjen për këtë iniciativë. Për këtë çështje, po. Për verifikimin dhe forcimin e padyshim. Absolutisht. Në fakt, zot, jemi duke punuar këtë drejtim. Duhet ndryshoj dhe ligji, pikrisht, se Shqipëria është i vetmi vend Ballkan që jep deputetëve për gratë, për kalamajt, por këtë çdo moshë pasaporta diplomatike, Kosova nuk ju jep. Kur Greqia nuk ju jep. Faleminderit shumë për mbështetjen. Pikrisht këtë po. Është çështje drejtës, është çështje mbështetje. Dhe grupi i punës është duke e bërë propozimin e ndryshimeve ligjore dhe po ashtu propozimin e një VKM-je tjetër që do ta sjell pasaportën diplomatike shqiptare në përputhje me standardet më të larta evropiane. Por forcimi i pasaportës shqiptare nuk është thjesht vetëm restaurim, nuk është vetëm restaurim i pasaportës diplomatike. I pasaportës diplomatike dhe ndryshim i kritereve të pasaportës të shërbimit. Është po ashtu ambicie jona, dhe unë prej që kam marrur detyrën, kam filluar kërkesën, nga që është një proces i ndërlikuar negocimi, për liberalizimin e vizave. Shqipëria është në pozicionin më të keq në rajon për fuqinë e pasaportës. Pasaporta e Maqedonisë, pasaporta e Bosnjë-Hercegovinës, pasaporta e Serbisë, pasaporta e Malit Zi, kanë më shumë levizje të lirë, pra më shumë vënde, se sa ka Shqipëria. Minimalisht 10 deri në 15 vënde më shumë se sa ne. Sopo, pse Shqipëria është e fundit në Ballkan? Sopo e fat një të vërtet të madhe, por ka nevojë për dy sqarime. Po? E para, disa prej vendeve në rajon kanë liberalizime vizash me shtete që janë në listën negative të BE-s. Dhe bazuar në politikën e Shqipërisë për të qenë në përputhje absolute me parimet e politikës të jashtme dhe të sigurisë së BE-s, ne jemi skajshmërisht të kujdesshëm. Po, këto vende pse i kanë shkelur? Pika e dytë është çështje e tyre. Dhe nuk janë ndëshkuar. Tash është çështje e mënyrës se si Bashkimi Evropian i trajton ato vende dhe si dyta, ato vende trajtojnë Bashkimin Evropian. Por unë po flas për Shqipërinë. Dhe e dyta është që vendet që i përmendën kanë trashëguar një infrastrukturë të konsoliduar diplomatike për shkak të avantazhit që ka pasur Jugosllavia në periudhat para shpërbërjes. A pra kanë trashëguar marrëveshjet e Jugosllavisë? Tash, sa i përket Shqipërisë, unë pajtohem plotësisht me diagnozën tuaj për nivelin e forcës së pasaportës diplomatike. Me të marrur detyrën, një prej çështjeve të para që kanë filluar, është fillimi i negociatave me 16 vende të ndryshme, anë kënd botës, nuk po i përmend me emra, për të liberalizuar vizat për qytetarët e thjeshtë. Sepse rankimi i pasaportës është lajmi më i mirë për qytetarët e thjeshtë. Kjo iniciativë ekziston, por natyrisht që rezultatet e saj kërkojnë kohë. Dy pyetje e para lidhet me taksën që Kosova ka vendosur ndaj Serbisë. A keni një koment për të? Un kam një koment që ne mbështesim çdo pozicion që marrin institucionet e Kosovës. Derisa ai është një pozicion institucional i Kosovës, është edhe një qendrim zyrtar i Shqipërisë. Dhe e dyta, kthehem te i njëjti. Ditën e hënë ju do të takoheni, pra delegacioni shqiptar i drejtuar nga kryeministri do të takohet në Berlin në një takim të thirrur nga Merkel dhe Macroni, ku do të jenë kryeministri i Kosovës, presidenti dhe kryeministri i Kosovës, presidenti dhe kryeministria e Serbisë. Çfarë pritet nga ky takim dhe a vijon ende ideja e një marrëveshje Kosovë-Serbi ku parashikohet dëshkëmbimi i territoreve? Korrigjimi i territoreve s'ka rëndësi. Tash të shfrytëzoj rastin që ti përmend ato tre parimet që përcaktojnë politikën tonë nga shi i Kosovës. Parimi i parë është që ne kemi rol mbështetës, por jo ndërhyrës. Ju takon institucioneve të Kosovës ta përcaktojnë platformën e tyre në dialog e programin tyre politik për forcimin ndërkombëtar të Republikës së Kosovës dhe Shqipëria do ta mbështet pa kushte. E dyta është që dialogu duhet të përfundoj me njohjen e ndërsjellët. E treta, që Shqipëria mbështet marrëveshje që pranohet nga Kosova, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo është platforma jonë për Kosovën. Si Ministri e Punëve të Jashtme... A e shihni të mund shumë shkëmbimin e territoreve? Si Ministri, për këtë duhet ta bëni një intervist me akterët institucional në Kosovë, jo me mua sot këtu, nga që unë flasë për parimet politike, institucionale të qeverisë së Shqipërisë. Çfarë prisnin takimin e Berlinit? Por jo për mundësit që shpalosen në opinion. Dua të them edhe diçka, që si ministri, për neve Kosova nuk do tjetë pika e fundit në takimet bilaterale, ne nuk mund të kemi tutje një qëndrim indiferent raport me cenimin ndërkombëtar që po i bëhet Kosovës, por do të marrim masat tona shumë shpejt dhe ato do të bëhen publike në periudhën që vjen. Nga takimi i Berlinit,
Unë nuk parapëlqej të flasë për pritje, nga që më shumë parapëlqej të flasë për rezultate. Kësisoj, do të ishte më racionale të kisha dhënë një deklarat pas takimit, se so para takimit, po presë që takimi do të mbështetet në dy shtylla. Do të jetë nga njëra anë rivlerësim i bashkëpunimit rajonal, i gjendjes aktuale në kuadër të bashkëpunimit rajonal, i cili është mbështetur nga Gjermania, dhe po ashtu, komponenta e dytë është diskutimi i domosdoshmërisë së një marrëveshje historike midis Republikës së Kosovës dhe Serbisë, me çrast Serbia do ta njëjë Republikën e Kosovës. Caka, edhe një pyetje e fundit, ju keni mbritur në Tiranë në daljen e parë publike, me sa kujtoi unë, në një referim për kadaren në një nga universitetet e Tiranës. Vazhdoni të lexoni dhe keni të ruani të njëjtin pasion për veprën e kadares? Është pasur një fenomen i çuditshëm prej që ka marrur detyrën dhe agjenda ime është gjithnjë më e ngarkuar. Keni më pak kohë për të lexuar, tash, kjo është normale. Por se po kam kohë mjaftueshëm për të rilexuar. Dhe është një ndjenjë krejtësisht e re, është sikur të vizitosh një qytet për herë të dytë, që ndonë se nuk është teren i panjohur, gjithherë zbulon gjëra të reja. Dhe tash kam kohë t'ju kthehem, unë fakt, unë kam dhënë një ligjerat për kadaren, por kam studiuar edhe autor të ndryshëm. Natyrisht që gëzoj konsideratën maksimale për kadaren dhe konsideroj që kjo natyrisht... E njëni letërsin Shqipe dhe përgjithi për te dhe kadares? Kjo absolutisht. Letërsin Shqiptare. Shqiptare flasë Shqipri... Me pasionin dhe mundësit e mija. Por konsideroj që janë për këtë emision, ndoshta nëse jam i supozuar të më diçka për atë që vlerësoj jashtëzakonisht e kadare, po? Dhe nuk e di nëse kjo është e këshillueshme ta them nga pozicioni i ministrit në detyrë. Ju pyeta tani si lexues, nuk ju pyeta si ministër. Jo, çështja është. Çdo ministër mund të jetë dhe lexues, sikurse i ministër mund mos ketë lexuar si libër në jetë. Kundera me një moment thotë që romani në botën sovjetike kishte vdekur. Po. Në kuptimin jo që nuk botoheshin libra, por nuk kishin vlerë më po. Më tepër reprodukim i ideologjisë kohës, se sa zbulim shtërpsi estetike. Pikrisht, se sa zbulim i horizonteve estetike të reja të qenjes. Po. Pyetja kryesore është në regjimin i cili është njohur për cenzurën e tij absolute dhe në fakt ka qenë kopje e regjimit stalinist, sa ka qenë e mundur prodhimi i një letërsie represiv se sa vetë regjimi stalinist. Pikrisht. Por duhet ta theksojmë edhe një fakt që edhe vetë veprat e Shkollës Gjemicinit në fakt janë publikuar 8 vite pas vdekjes së Stalinit, pasi kanë filluar ndërmarrja e Rushovit. Pikrisht e Rushovit dhe ajo që njihet sikur periudhë destalinizimit, ndonëse është një proces tepër i komplikuar historik. Dhe pyetja është në këto rrethana objektive historike, sa ka mundur letërsia kadares të gjeneron kritik për sistemin. Si mendon? Dëgjom, natyrisht që ka edhe motive të kohës, por ajo që ka konsideroj që kadaren e bën botresht të veçant, është aftësia e ti për të konstruktuar situata absurde që gjenerojnë potencial enorm kritik. Për shambull të nëntori i dytë, ekziston një moment, kur vinë partizanët me pretendimet për... Me pushtetin që këshin marrë. Po jo vetëm me pushtetin, por dhe për një mentalitet të re, i cili bazohet në shkencën dhe jo në supersticionet, dhe arrestojnë një grua të moshuar për shkak se ajo është fallgjore. Po. Dhe ajo duhet të ekzekutohet nga se parashikimi i saj është kundër revolucionit. Po. Dhe kjo është një situatë ku nuk është thjesht triumfi i autoriteteve shkencore për mbi një autoritet obskurantist. Vetë marrëzia e partizanve që mund të lexohet mes rreshtave te nëntori i dytë, pas zhvillon një lloj qendrimi po. Një dimension të ri për absurditetin e situatës dhe po ashtu për naivitetin që ka karakterizuar atë epokë. Njëjtin motiv për shembull e vreni tek dosja H. Po. Ku shkojnë institucionet e sigurisë, dëgjom. I cili u bllokuan në Shqipëri dhe u riqarkulloi shumë. Por shkojnë institucionet e sigurisë dhe verifikojnë disa turistë të huaj dhe ka faqe e faqe libra që ndonë se duken të mërzitshëm, por është pikrisht çka e bën librin kuptim plot, ku spion të caktuar raportojnë edhe për lëvizjet e personave të caktuar në xhum dhe provojnë t'ju japin kuptim atyre. Dhe kjo tregon në far formë është një humor i zi, por ky absurd nuk është thjesht i pakuptimt, kjo është përfaqë një horizont të ri kritik, nga që nuk tregon
nuk tregon është skrini një realiteti po. E sistemit për të gjeneruar siguri, për paranoën e tij. Dhe për shemb ta zëm e keni edhe te vajza Agamemnonit, ku i cili është mbas 90-s. Përcjellet, por ekziston një moment kur protagonisti thot në syt e personit të sigurimit vrejta mirësinë e tij, që në fakt në këto tri momente që i përmenda e që shfaqen gjithandej në letërsinë e Kadares, por nuk kam po të elaboroj gjitha, është një ambivalencë e cila mundëson një kritik pikrisht brenda sistemit. Sepse nga njëra anë, ose një fshikullim, ta themi, se kritika e ka arsyetimin e plot, që në fakt, në rastin e par, ka glorifikuar partizanët për triumfin e shkencës, në rastin e dytë, forcën e sigurisë së sistemit, dhe në rastin e tretë, mirësinë e personave që kujdesen për qytetarët. Dhe mund t'i lexoni pikrisht edhe nga prizmi i kundërt. Për të parë në antë. Pikrisht që në përmes personalitetit të vajza Agamemnoni, trishtësinë e sistemit, në përmes dosjes H, paranojën e ti, dhe pikrisht në përmes nëntorit dytë, naivitetin e ti. Dhe absurdin që posilë. Por që ka te për interesant dhe këtë duat a them. Ka një dalim, dhe këtu konsider, sepse një teknik t'il përdorët edhe tek një roman tjetër, Ushtari i Mirë, Shjek, që pashtu ka elemente tila, por se duat them se në përmes metaforave letrare e ambivalencave në formulime, gjendet një potencial kritik në letërsinë e Kadares. Ushtari i Mirë është një nga kryevepra e letërsisë shqiptare. Çka është kryevepra e tij e Kadares dhe mendoj që është një ndër librat më të veçantë botërisht, është Pallati i Ëndrave dhe mendoj se aty Kadareja e kalon Kafkën. Nëse e krahason me procesin e Kafkës, procesi i Kafkës fillon me Joseph K, i cili arrestohet pa e ditur dhe në fund ekzekutohet pa e kuptuar asnjëherë pse. Motivi, mesazhi implicit është që pushteti ku do ndodhur penetron çdo qelizë të shoqërisë. Te Pallati i Ëndrave është procesi gjithsesi më i komplikuar. Pse? Sepse Mark Alemi ka detyrën të interpretoj ëndrat e qytetarëve, por ai është me një moment ai interpreton edhe ëndrat e familjarëve të tij, dhe pastaj pason një masakër kolektive në familjen e tij dhe këtu duhet ta zbërthejmë strukturën e këtij libri. Sepse ndryshe nga Joseph K, i Kafkës, ku Joseph K nuk është pjesë e pushtetit, por është viktimë e tij, sepse pushteti është përmbi shoqërinë. Ndërkohë këtu te Mark Alemi i Kadares dhe te Pallati i Ëndrave nuk është kontradikta kryesore midis shoqërisë dhe pushtetit. Mesazhi i Kadares është që ka pushtet përmbi pushtet dhe kjo e bën atë për traumatik. Kështu që këtu mendoj se Kadare ka përthen një dimension të totalitarizmit. Jo toni më të madh se sa Kafka? Absolutisht, dhe ka edhe aspekte tjera që unë konsideroj që e bëjnë Kadaren më të veçantë se sa Kafka në shumë aspekte tjera, por kjo është një diskutim tepër i gjatë dhe nuk e di nëse mund të shterrohet në kuadër të kufizimeve kohore të këtij emisioni. Atëherë unë falenderoj që ishit sot në studio për një gjysmë profil të gjithë po quaj karrierës tuaj ose formimit tuaj dhe për pjesën politike. Ju falenderoj edhe në emër të teleshikuesve, do kalojmë spotet e dyta publicitare në pjesën e tretë. Kemi një intervistë ose një material përgatitur nga Manjora Bregasi me Eda Gemin, është një shqiptare që jeton në Greqi prej thuajse dy dekadash e gjysmë, ajo është marrë me politikat integruese dhe migrantëve në Greqi dhe këtë vit është kandiduar nga PASOK-u si kandidate për Parlamentin Evropian. Në emër të Partisë PASOK, shpresoj që të ketë fat të zgjidhet në Parlamentin Evropian sepse do të ishte e para shqiptare që do të shkonte atje dhe njëkohësisht do të ishte një ndihmës e madhe për gjithë emigrantët e Greqisë. Më herë pas spotit publicitare, intervista Eda Gemin. Ne do rishihemi nesër në mbrëmje në orën 22. Natë të mirë dhe mirupafshim.